Familia jon mundësohet nga Mobileria Graniti dhe Besa Farm. Hej, apo do një msafir? Qel, që e veç pak venin? E kjo veç pak qatë gotë. Largo prej rrugës atë pjatë. Bënja venin që aty nga të pitës. Vita Ajran, tani edhe në pakete mjelitësh. Me safiri që nuk mungon kur. Me dashuri, Graniti, Kitchen and Furniture. Mirë se gjenë të dashur me shtë emisionit, familia jonë, mirë se takohemi bashkë në terminin tonë të regullt, çdo të shtunë dhe të djelë në ora 17. Sot në emisionin familia jonë do të flasim për rëndësin e njohurive për ndimin e parë. Shpesh mund të rastisim qoftë me familjarët tonë, qoftë me personat të panjohur në rruga, po kudo që jemi, të ke nevoj për ndimin tonë të parë në rast të ndonjë aksidenti apo diçka tjetër. Për të mësuar më shumë detaje rreth ndimin së parë, se çfarë duhet të bëjmë, çfarë guxojmë të bëjmë dhe si duhet t'i bëjmë ato veprime, sepse duke u munduar t'i ndihmojmë dikën, mund ta dëmtojmë edhe më shumë nëse nuk kemi një njohuri të sakta, qofshin ato edhe problematika shumë të vogla. Për të gjitha këto detaje do të bisedojmë në studio me Ilir Vitia, instruktori ndimes së parë. Por jo vetëm biseda në studio, gjithashtu me gazetarin tonë Shëndrit Lumi do të flasim pikrisht për këtë pjesë, për ndimin e parë, por nga ana e fizioterapisë, si një fizioterapeut që është Shëndriti, do të na mësojë më shumë detaje të tjera të rëndësishme dhe dëmet që mund t'i shkaktojmë personave duke ju ndihmuar nga mosnjohuritë tona. Padyshim që Elmira, Erida e Blini janë çdoherë në kërkim të punimeve kreative dhe për të na sjellur neve ide sa më të mira si prind, si kujdestar të fëmijëve, se çfarë mund të bëjmë në kohën tonë të lirë me fëmijët tonë. Ndërkohë në kuzhinë do të gatuajmë diçka shumë tradicionale. Do të kemi një pogaqe, do të kemi speca me mazë ose gjizë, si do që i quani ju. Është një zërë të cilin e keni ndëgjuar shumë shpesh, zëri i cili çdo herë lexon të gjithë titujt e emisionit Familia Jon. Sa herë që e keni ndëgjuar se çfarë do të kemi nga paralajmërimet e emisionit, është pikrisht zëri i Valdetit, kolegu tim në Kanal Jet, i cili do të gatuaj këto gatime tradicionale. Një djalë i ri që din të gatuaj ndoshta edhe më mirë se unë. Do ta mësoj këtë recetë sepse një pogaçe, cilën e kemi provuar edhe para emisionit sepse e kam provuar se si po i del. Ndërkohë, patjetër që para se të fillojmë emisionin dhe të shohim të gjitha këto materiale dhe jo vetëm, dua të falenderoj të gjithë bashkëpunëtorët e emisionit Familia Jon, duke filluar nga Mobileria Graniti apo fabrika e mobileve, e cila showroomin e saj ka në Suharek dhe në Prishtinë, ju mjafton të keni një ide se çfarë dëshironi të bëni për shtëpinë apo zyrën tuaj dhe Mobileria Graniti realizon të gjitha në përpikmëri ashtu siç i kërkoni. Sponzorët tonë Besa Farm, produktet dhe vitaminat për të rritur dhe fëmijët, të cilat i gjeni pothuajse në secilën banatore në vendin tonë, të cilat janë shumë të nevojshme sidomos në këtë sezon, në këtë periudhë pandemie që ti konsumojmë me rregull ashtu sa na rekomandojnë mjekët tonë. Dhe bashkëpunëtori ynë më i ri është Qumshti Vita, të cilin e kemi edhe në studio tashmë, i cili sapo është bashkangjitur dhe ka besuar bashkëpunimin me Familia Jon. Dhe Spitali Ortomedika, mikun tonë të vjetër që për shumë muaj ka qenë bashkëpunëtori për talit tonë. Fillimisht e nisim bisedën me të ftuarin tonë, Ilir Vitia. Të dashur miq, tashmë jemi në studio bashkë me të ftuarin tim, të cilën e paralajmërova pak më herët, Ilir Vitia, instruktori ndihmës së parë në kryqin e kuq. Mirë se erdhe.
Rilir. Mirë se gjeni. Kam knasin me ju pas në studio, na pishojmë disa pajisje, shumë gjërat cilat, se cilin me rënd do t'i prezentojmë dhe do t'regojmë për shikuesit se çka na nevojiten, por para se të vazhdojmë të kjo pjesë, një hyrje për ndihmën e parë, çka konsiderohet ndihmë e parë? Ndihmë e parë njëhet quhet e ndihmë cila jepet në vendin e ngjarjes, pa marë parasysh kush fash kërkesa, shpi, në rrugë, ku do të qoftë. Aty bërë ndihmë e parë, aty fillon ndihmë e parë. Ndërsa përfundon ndihmë e parë kur ja përmisojmë gjendjen personit të lënduar apo të aksidentuar, ose kur mrin vendin e ngjarjes dikush që ka përvojë së eksperiencë më shumë se na, ose në momentin kur vjen ndihmë e shpejtë. Jo çdo kush duhet me marr guximin me dhën ndihmën e parë. Kur nuk dim, madje duhet mos me kontribu më mirë hiç. Po fillimisht ndihmën e parë kena obligim human. S'ka gjë më të bukur në këtë botë këtij se sa kur kemi mundësi të shpëtojmë jetën e njëri, kushdo qoftai. Po mbi gjithë ndihmën e parë kena dhe obligim ligjor. Mos ofrimi ose mos dhënia ndihmës parë në vendin e ngjarjes është vepër penale. Është gjykata e cila vendos mos nei për masat në rast se dikush nuk ofron ndihmën e parë. Shumica e personave, sidomos ata që pajisjen me patent shofer, e përfundojnë një lloj kurse ku i mësojnë disa prej këtyre rregullave të dhënies së ndihmës së parë, por jo të gjithë qytetarët mund të kanë njohuri të sakta për ndihmën e parë. A mund të paraqesim rrezik nëse s'kemi njohuri? Po qëllimi është me ofrim ndihmë, po mbi gjithë nëse nuk kena mundësi me ofrim ndihmë, të paktën mos më shaktu lënë ndihmë, pasojë mos më rrit shkallën e invaliditetit. Shpesh qërimi dëshmitar në shtëpi, në qytet, insistimi familjarëve, qytetarëve që sa më shpejt me bë, që është e mundur me bë transportin e personit lënduar apo të aksidentuar. Edhe kjo shpesh ka ndikuar që ndoshta me rrit shkallën e invaliditetit. Kur flasim për ndihmën e parë, ndihmë e parë në krejt botën lejohet. Por duhet më pas shumë kujdes. Bartja apo transporti personit të lënduar apo të aksidentuar prej qytetarëve, prej shpëtimtarëve është ndaluar. Ndihma ose transporti lejohet vetëm për ekipes profesionale shëndetësore. Domethënë hapi i parë gjithmonë është me thirr ndihmën e parë. Derisa të vinë ata nëse mund të bëjmë diçka, atëherë mund të realizojmë. Ekziston një rregull para se të ofrohet ndihmë e parë. Hapi i parë është siguria. Qëllimi i ndihmës së parë është me zvogëluar numrin e viktimave jo me rrit. Edhe shpeshherë ka ndikuar mos kujdesi personave shpëtimtarëve në këtë rast ka ndikuar që me rrit numrin e viktimave. Shkaktor të rreziqeve mund të jenë të ndryshëm. Pra, hapi i parë është siguria. Në rast se shfaqet një kërkesë për ndihmë parë kudo qoftë, hapi i parë që duhet më ndërmarr secili qytetar është më marr me sigurinë. A është rrezik apo jo? Hapi i dytë me vlerësu gjendjen e viktimës. Shumë ka rëndësi gjendja e viktimës. A është me vedi apo pa vedi, apo ka gjakdele, apo ka vështërsi me rrugë të firmarës, apo të ngjajshme. Hapi i tretë e kena për obligim me njoftu shërbimin e urgjencës mjekësore. Prej momentit kur kërkojmë ndihmë prej ekipes profesionale e derisa ata të vinë vendin e ngjarjes, pavarësisht profesionit cilin na ushtrojmë jetën e përditshme, e kena detyrim apo obligim ligjor me ofrim ndihmë personit lënduar ose të aksidentuar. Po, unë e kam një dorëcak të cilën ju e jepni tek personat të cilët mund të mësojnë për ndihmën e parë, e po më lënë përshtypje këto obligimet ligjore të ndihmës së parë. Cilat janë ato obligime, doktori, ligjore të ndihmës së parë? Obligim ligjor është me ofru ndihmë. Asnjëherë lëndimet nuk janë të njëjta. Vendimet për ndihmën e parë ndërmerren vendin e ngjarjes. Shpesh kena konfuzion, kena dilema me kur diskutojmë me familjar, me shok, me meshër të ndihmës së parë. Jo kemi të drejtë, jo s'kemi të drejtë, jo është ndalume, jo s'është ndalume. Pavarësisht lëndimeve që i pson personi i lënduar në rast aksidentit, na e kena për obligim të ofrojmë ndihmën e parë. Edhe ofrimi i ndihmës së parë në vendin e ngjarjes reflekton me majtë ose me kthynjet në person. Në qovë se ndihme e parë në vendin e ngjarjes ipet pa kalu 3 minuta, mundësin me majt njët ose me këthy njët, se cilit kena mjashtu se kena mjarrit deri në 75%. Kur flasim për 3 minuta kohë apo jetë, jo në Prishtinë, jo në Kosovë, po nuk ekziston asë një vend botë ku ka mundësi fizike ndihme e shpejt më orë në vendin e ngjarjes. Pra keni parasysh jeta e qytetarëve të lënduar mbaret prej kalimtarëve të rastit. Në vendin e ngjarjes mund të jenë zënë, student, arsimtar, profesor, futbollist, basketbollist e kujtat jone. Instruktor, para se të dalim të flasim për detaje edhe momente se kur mund të japim ne ndihmën e parë në raste të caktuara ku do t'i prekim disa vetë që ndodhin më shpesh, qoftë në rrugë, në shtëpi apo kudo, është shumë e rëndësishme të dim fillimisht çfarë mjete na duhet të kemi, qoftë në shtëpinë tonë, makinën, zyrën, të pjesës apo çantës së ndihmës së parë.
Obligim ligjore kena në bagajnë e këture se me pas qantën e ndihme së parë, qantën e ndihme së parë në shpet, në institucione, kompani, gjithdo kënë, gjithdo vend, ku jetotë dhe punot, ka kërkesa për ndihme në parë. Për me qenë dhe në ndihme së parë korekte, na vynë dhe mjetë, na vynë materiali. Këto janë disa prej pajiseve elementare që si cili prej nesh do të mi pas në qantën e ndihme së parë. Fillimisht, kemi për obligim më folë për masat mbrojtëse. Shpesh her i linduri, shpesh her shpëtimtari mund me qenë burimi infekcionit. Prandaj, në qofë se flasim për sigurin e personit linduar ose të akzidentuar, masat mbrojtëse kanë bëjnë me dorezat edhe me masken. Pa tjetër në qantën e ndihme së parë do të më pasë disa gaza sterile me madhësi të ndryshme, gaza të sterile, hermetik të paketume. Gaza shfrytëzohet për dy qëllime, qëllimi i parë është me mbulu plagën apo varrën, për shkak se shpesh e plaga mund me qenë borim infekcionit. Në një edhe në ndë, për mes gazës sterile mujna me bo presion ose kompresion ose tamponat me ndërprej gjatë djelin. Madhësin e gazës na imponon madhësia e varrës. Ma tutje vazhdojmë qantën e ndihme së parë do të më pasë fasha me gjërësi të ndryshme. Fjala fashim dhe më thonë lidhje. Arsyeja qëllimi pse na e fashojmë apo e lidhëm është me realizu imobilizimin, ose me lanë me leviz. Normal në fund preferohet fashën me përfërcu me shiritin në gjecë. Obligim, qantën e ndihme së parë e kemi me pasë dhe dezinfektus, më në me qenë betaden, njad, alkohol e kutadion. Nisë qarim të vogël. Shpesher kemi problem për dezinfektus. Alkoholi rrepsisht është endaluar më vendosë mbi plagë. Vendosja e alkoholit mbi plagë shkakton nekroz apo vdekje të indeve që mund më shkaktu dhe dhëmbje të pa imagjinueshme. Pra ndaj, në qofë se kemi të bëj me një gërvishje si përfacore të likurës, lejohet preferohet me shfrytëzu betadinin ose jodin me kusht që është 10%. Pa tjetër, në qantën e ndihme së parë do të më pasë edhe gërshon. Shpesher, lëndime, traumat mund me qenë të ndryshme dhe vetëm ja mundësi mbetet mi prej rrobat. Na bënd mundër përmes gërshonve. Qantën e ndihme së parë, pa tjetër do të më pasë edhe lidhse. Lidhse në smarit, edhe në këtë rast e kemi dhe turniketin, në rast e kemi në gjakdirdje të madhe, preferon dy metoda që shmi ndërprej ato, mundësia por është me shtypje dhe mundësia dytë është me lidhje. Për shembull përmes lidhjes ose shiritit, mujna me ndërprej ose përmes turniketit. Pambuku, vata, në rast se kemi të bëjmë një atak epileptik, ku në shumicën në rast se vjen deri tek fiksimi ose bllokimi i noflave, preferohet kjo është një lloj pyke e cila na bën të mundur me hap ose me liru rrugët e frymarrjes. Kjo është tubusi oral ose rvej, cili na bën të mundur lirimin e rrugëve frymarrjes, qoftë për frymarrje natyrale, qoftë për frymarrje artificiale. Pavarësisht rol të rëndësisë që kanë dorëza sterile dhe aparati për ventilim artificial në qantën e ndihmës së parë nuk preferohet pra. Pavarësisht rëndësisë që kanë dorëza sterile dhe aparati për ventilim artificial apo mbu maska nuk janë domosdoshme. Këto janë disa prej pajisjeve më elementare që sesili prej nesh do të pasë në qantën e ndihmës së parë. Në rast se kemi një hematom, preferohet me shfrytëzu akullin. Edhe në sqarim të vogël, kjo është folia e polietilenit. Me qenë se na diskutu më herët që rrepsisht është ndalu me bartja apo transporti personit lëndorës e të aksidentuar prej vendit në gjarës, pavarësisht temperaturave trupore, pavarësisht temperaturave në ambientin në jashtëm, qoftë, ftoftë, qoftë, nxehtë, preferohet me shfrytëzu këtë folie, cila na bën të mundur me një farforme me stabilizu temperaturën trupore. Si kjo? Personit lënduar, po. Mbulohet. Okay. Tash i ka dy ngjyra, ngjyra e arit është ngjyrë e cila lejohet ose preferohet më mbulu kur janë temperaturat e ulta. Kjo ngjyrë është ngjyrë e cila i absorbon ose i akumulon rrezet e diellit, ndërsa ngjyra tjetër, ngjyra e aluminit është ngjyrë, besoj e kemi njohur gjithë, i reflekton ose i kthen mbrapsht rrezet e diellit. Pra, në qoftë se janë temperaturat e larta jashtë, preferohet kjo ngjyra e aluminit me qenë e mbulume. Në qoftë se janë temperaturat të ulta, preferohet kjo ngjyra e arit. Kjo është vetëm për të stabilizuar temperaturën trupit të viktimës këtë. Po që për shembull tash temperaturat ndikimi i temperaturave të ulta në organizmin tonë çka kanë vazë konstruksion. Si pasojë vazë konstruksionit ka mundsi personi me psu edhe atak ose arrest kardiak. Prandaj na duhet të mos kujdesë për me rujt temperaturën trupore të personit lënduar ose të aksidentuar. Kjo çfarë është? Kjo zakonisht preferohet tek imobilizimi, tek frakturat e eshtrave,
imobilizimi i dorës. Imobilizim, dhe më thonë, mës me lanë me leviz. Një prej objektive ndime së parë është, mës me damizë o glullë ndime të ose pasore të personet lëndurë ose të aksidentu. Dërsa kjo, se arruva emrin, ishte ajo kur kemi gjatë firme? Kjo është turniketi, është një pajisje shumë thjeshtë, po shumë efektive, zakonisht për referohet me ndërprej gjakdirën me lidhje. Qofë se flasim për gjakdirën, kemi gjakdirën arteriale, venoza dhe kapilare. Rreziku është shumë më i madh tek lëndimi i arterieve, për shkak se mbrëmje në kohë shumë të shkurt ka mundësi më bë zbrazja ose humbje gjakut. Kjo është një pajisje e cila na bën të mundur ndërprerjen e gjakdirës me lidhje. Derisa të vinë edhe intervenimi. Gjithmonë po diskutojmë, për flasim për ndihmën e parë derisa në vendin e gjakut vjen dikush që din më shumë se na. Keni parasysh, edhe pse është me rroba civile, po nëse prezantohet që është infermier, doktor, prioritet ose primatin e merrni. Po. Ndërkohë unë thash edhe para lajmërova edhe në fillim që do të prekim disa prej mënyrave ose aksidenteve më të shpeshta në të cilat mund të hasim. E përmendë pak më herët edhe sulmet epileptike, unë do doja të filloja pikërisht me këtë. Ka raste madje në mesin e shoqërisë tonë ka ndodhur kur duke ndihmuar personin të tillë me një sulm përmes gishtit edhe personin që ka pasur sulmin e ka kafshuar gishtin personit që ka jam ndihmën e parë. Në këtë rast ka qenë rrezik i dy anshëm. Po, epilepsia është një smundje neurologike, një smundje bajake për hapur, e me kuar po shëruar jo. Sulmi ato kë nuk e zgjodh venin, lokalitetin ose ku kom apsu sulm. Zakonisht në katër shenjat kryesore të epilepsia, që si cili prej nesh du të me pas parasysh dhe me njohët ato shenja. Shenja parë është dridhja e muskulaturës. Dridhja të fillojnë prej periferisë të shkundrejtim qendrës. Faza e dytë është shtangimi ose ngurësimi i muskulaturës. Faza e tretë është shkum apo jarga prej gojës, dhe në çdo moment ta shpritet personi me u ndjenjat. Nëse na qytetarët, familjarët ose personat prezent vendin e gjarës nuk e sigurojnë prej objekteve për rreth, ka mundësi që gjatë traumës më shaktu dhe lëndime trupore. Me qenë se këtu kemi të bëjmë me fiksim ose blokim të noflave, rrepsisht është ndaluar me vendosë gishtin. Në njërë që na më përvu me hapsirën e gojës. Gjithmonë preferohet me përdorë, në rrasë se nuk kemi pajisje profesionali me përdorë diçka që kemi ma ofër durve. Këtë rrasë lukë, piron, shkrebe, telefon, kulet. Po kjo është një pajisje shumë thjeshtë e cila na bën të mundur hapjen e ose lirimin e rrugëve frymarës. Vendoset një incept të gojës, edhe në këtë mënyrë na kena mundësi me hapër mes pykës edhe me liru rrugët e frymarës. Kjo është mjeti i dur, por në rrasë se nuk kemi mund të përdorim do një mjet që kemi ofër, por jo gishtin asese. Asnjëherë, jo, për shkak që aty në është typjeve që në qashtu që është me ka mundësi edhe me na shaktuan po tem të gishtit. Kjo është pjesa, një ndër pjesët më të rrezikshme. A mund të jetë njëjti kontribut edhe tek rastet kur nga temperatura e lartë mund të kemi, për shembull, qofë fëmijët ose të rritit konfuzione? Po, për shkak temperaturave të larta, ka mundësi më kriju vazodilatacion në gjerime anëve të gjakut, si pasojë zgjerimit të anëve të gjakut, ka mundësi edhe me ratë tensione dhe dikush me upndjenjat. Për këtë arsye, gjithmonë në vendin e ngjarjes e kena për obligim me vlerësu gjendjen e viktimës. Është vërtetu shpeshherë kur personi i lënduar është me vedije, vetëm komunikimi e rrit mundësinë mbijetesës. Kemi qenë dëshmitarë gjithë në ambientet, momentet caktume, kur në rrethon një grupi njerëzve që si njohim, besoj që nuk jemi stabil. Shpeshherë nështëta moskujdesi qytetarëve ose interesimi të prumë, po reflekton që më shkaktu edhe traumat e personi lëndu mësë aksidentum. Komunikimi nuk je mirë ose je mirë, pra. Shpesherë, në qofë se personi lëndu është me vedi, veç komunikimi arritë mundësin e mjetesis. Klut nga qëtësov, miri, paske shpetu që e kujem na, e kemi thirë për ekipen profesionali në këtë rast. Një prej objektiva mëndime së parë është edhe pra dhe komunikimi që shumë rëndësimi. Bitë gjitha, absolutikisht në qofëse nuk kena mundësi, ose qofë një ori për me ofrundim, të paktën komunikimin se cili prej në është. Dim të bojnë, maja është të bojnë. Qka është diçka shumë elementare. Po që ka rëndësi gjatë dënës dhime së parë, në rrasë se personi lënduar është me vedije. Në momentin kur personi i lënduar nuk është me vedija, të rvazhdoj me hapa tjerë. Në këtë rrasë e kena për obligim me vlerësu shenjat vitale. Në shenjat vitale bën pjesë. Temperatura, pulsi, frymarja, tensioni gjakut, me rregullat e reja është edhe dhëmbja. Ne si qytetarë kena obligim të paktën, me pas parasysh me vlerësu, të paktën dy shenjat vitale. Pulsin edhe frymarja. A mund të demonstrosh pulsin? Gjithsesi,
Me qenë se po flasim për rase emergjente, zakonisht matja e pulsit të personat e rritur bëhet në qafë. Në qafë, kalonia në gjokut që quhet arteria karotide eksena. Matja e drejt e pulsit bëhet me dy gishta, gishti tregus dhe gishti mesëm. Saksisht, matja e pulsit bëhet me molzat e gishtave. Pra, arteria karotide kalon mes gabxhirit dhe muskulit dhe vendoset gishti tregus dhe gishti mesëm. Dikun për afërsisht për 10 sekonda kohë e kemi për obligim me vlerësu. Në qofë se endegjojmë pulsin, jemi të sigur që zemra po funksionan. Pra, pulsi paraqet të rarat e zemrës. Pulsi është pasqyrë e punës e zemrës. Po, nikosisht e kena mundësin që të njëjtin kohë me vlerësu edhe viktimin apo mërfrim. Pra, e të rekim kokën eksenzion, vendosim gishtin të rekus e gishtin e mesëm, me veshën dhe gjoj, me fyrë ndihme dhe sytë ka gjokësi. Në qovë se mërë frimë viktima, kemi me ndi me fëtyrë. Në qovë se mërë frimë viktima, kena me ndegju me veshë. Po shpesher ambienti, rrimi, me era, dikon që na mësë me qenë sakt. Shtylla kryesore është gjatë lërsimit të frimarës sytë me qenë ka gjokësi. Qovë se mërë frimë, ko me levizë gjokësi. Vlerësimi i gjendis viktimës në përgjësi zgjatë maksimalisht 30 sekunda kohë. 10 sekunda vedia, 10 pulsi dhe 10 frimare. Për 30 sekunda kohë vlerësojmë gjendin e viktimës, edhe kur e vlerësojmë gjendin, në varsisht për gjendin e viktimës, na vendosim për hapat e matutjeshëm. Në qovë se viktima ka puls, atër jemi të sigur që zemra funksionan. Nuk preferohet masajën. Në qovë se viktima merë frim, atër jemi të sigur që viktima rrugë të frimare si 4 lira. Me qenë se viktima është pa vedie, shpesher hapet një debat, shumë i gjerë të pozicioni viktimes, a preferohet, a s'preferohet. Si është? Për shembull, në qoftë se personi është ndikim të alkoolit. Kur jemi ndikim të alkoolit, risku për vjellje shtohet rritet. Në qoftë se viktima pa vedia shtrin në shpinë vjell, risku për ngulfatje shtohet aspirant. Në momentin kur na e vlerësojmë që viktima nuk ka vedie, po ka shenja jetë, nuk vrejmë lëndime të dukshme trupore, asnjëherë nuk preferohet viktimën me lanë në shpinë, gjithmonë preferohet me kthyn krah. Momentin kur e kthejmë krah, nuk do të thotë që e ndalojmë të vjellorit, por në momentin kur e kthejmë krah viktimën, i sigurojmë rrugët e frymorrës dhe krijojmë drenazh. Në qoftë se vjell, pra krijojmë kushte masa e vjellit të dalë jashtë gojës ose me penguat mundsinë që masa e vjellit të mos kthejnë rrugët e frymorrës. Kur e kthejmë krah, atëherë kena problem me kujdesë për temperaturën trupore, varësisht ambientit, stinës, situatës ku jemi. Po, ndërkohë nëse nuk e ndëgjojmë ose nuk e shohim prej gjoksit që është duke marrë frym, a duhet të bëjmë atë shtypjen ose masazhin ose intervenimin për rikthimin e frymarrjes? Po, patjetër. Që mos ta lëndojmë sepse edhe shtypja duhet jetë me një forcë të matur. Për me qenë dhënja e ndihmës parë korrekte shumë ka rëndësi edhe klasifikimi personave në bazë të moshës. Gjendimi parë mosha prej 0 pavarësisht deri në vetë vlerësohet si foshnjë. Gjendimi parë mosha prej 1 deri në 8 vjet vlerësohet si fëmijë. Në aspektin e ndihmës parë 8 vjet e lart vlerësohet si person i rritur. Shpesh herë mund të jemi konfuz rreth moshës. Jemi dëshmitar gjithë se siguria absolute asnjëherë nuk ekziston. Po për me qenë sigurt për afërsisht rreth moshës, na i referohemi objektives. Pra i referohemi fizikusit, masisë personit lënduar ose të aksidentuar, personit lënduar apo të aksidentuar dhe vendosim edhe për moshën. Fillimisht po fillojmë me reanimimin kardiopulmonar të një person i rritur. Fjala reanimim do të thonë ringjallje. Momentin, me qenë se diskutuam arrit, na thamë që pulsi është pasqyrë punës së zemrës, nëse nuk e ndim pulsin, jemi të sigurt që pulsi e zemrës nuk funksionon. Zemra e lund në organizmin tonë e lund në rolin e një pompe që ka për qëllim me shpërndar gjakun e për organizmin tonë, po nikosisht përmes gjakut arterial shpërndat edhe oksigjeni. Në gjithë ato vende, në organizmin tonë, ku kemi ngecim me furnizim me gjak njëtin, ku kemi ngecim me furnizim me oksigjen. Mund të demonstrojnë, doktor? Edhe një sharim të vogël. Nuk do më thonë gjithë mund që personën e lënduar ose të aksidentuar e gjejmë shtrit në shpinë. Ekziston mundësia me gjejtë për mes, shtrit në barkë. A duhet të levizim? Kusht për me qenë reanimimi korekt, e kemi për obligim me respektu ose me zbatu dy masa. Ose dy obligime. Obligimi parë është detyrimisht viktima me qenë i shtrim në shpinë, në një edhe në ndoj baza me qenë e fort, për me kriju kushte që na si shpëtimtar më marrë me reanimimin kardiopulmonar. Po, ne guxojmë, do më thonë, nëse nuk është në shpinë, ne guxojmë të levizim me shtrim në shpinë.
momentin kur e vlerësojmë që viktima nuk ka shenja jete, pavarësisht pozitës që e gjejmë personën leduar, po, duhet kthehesh. Duhet me kthyer në shpinë. Kusht është për me qenë reanimimi korekt, viktima me qenë ishtrim në shpinë. Okay. Ky shembulli që po praktikon tash është për të rriturit, apo? Po, bëhet fjalë për një person të rriturit. Mbi 8 vjet. Po. Me rregullat e reja, preferohet sa më shpejt që është e mundur me fillu me reanimim. Me rregullat e reja, nëse nuk ka veshje të trasha, nuk preferohet as rrobat me largu. Okay. Sa më shpejt që është e mundur, preferohet mollëza e njerëz dorë më vendos mes gjoksave mbi sternam. Edhe me lidh dhurt. Masazha e zemrës të personat e rritur bëhet me dy dhurt. Gjatë masazhes, mënyrë kategorike kemi të ndaluar me thyj ose me laku dhurt mbrylla. Pra përveç që shtypjen e bëna me dhurt, e bëna me pjesën e sipërme. Në qovë se dojmë masajë a zemrës me qenë korekte, preferohet kjo thelësia shtypjes gjatë masajës me qenë diku nja 2 inqë. Në qovë se shëndrojmë centimetra, e bjenë pak ma shumë se 5 centimetra. Pa. Shtypje duhet me qenë kontinuale, duhet me qenë ritmike. Dhe në saherë? Derin 30 shtypje 30. Preferohet mi përfundu për 18 sekunda. Pa. Pra 30 shtypje, në momenti kur i përfundojmë 30 shtypje, vazhdojmë me lirimin e rrugëve të frymarrjes. Njëna dorë vendoset në ballë, gishti tregus dhe gishti mesëm vendosen te nofla e poshtme. Të rriqet koka në ekstenzion, i lirojmë rrugët e frymarrjes. E kemi për obligim tash noflën me shtyp poshtë, me kontrollu hapësirën e gojës ka vetitë në rrallë, se ekziston mundësia mbrana hapësirës gojës me pas diçka që ja ka vështërsu frymarrjen normale. Nëse hapësirën e gojës shije diçka me përmbajtje të fortë, do të më tentu me largu. E largimi trupa aftu i zakonisht preferohet më në gishtin tregus. Gishtin nuk guxon më shkon drejt tim trupit, uj po shkon anash. Po në momentin kur hapësirën e gojës është diçka me përmbajtje të lëngt, atëherë na sa më shpejt që është e mundur do të më përdor diçka ndaj material tekstilit, qoftë gaz sterile, qoftë çka do të qoftë, edhe kena për obligim në mshtill gishtin tregus, edhe gishtin e mesëm, edhe beseta është që kjo materialit e kësilit në ndihmon, në bënd mundur me tërhik ose me absorbu ose me përtith masën e lëngt. Pra, hapi parë ishte lirimi rrugët frimares. Ta është du të më fillu me frimare artificiale goj me goj. Goj, po. Duhet pa tjetër kështë. Në momentin kë nuk kemi masë profesionale, gjithë sëse do të më vendosë mbi gojë diçka një materialit e kësilit, e cili në abënd mundur ka lëshmerin e aerit. Okay. Të rishit po kanë eksenzian, i mbyllëm vrima të undes, shtyut në vla poshtë, i potitim buste tona me buste viktimes edhe filloj me dy frimarje artificiale e gojë me gojë. Frimarjet e para qujmë kontroluse apo jetë shvetuse. Pse kontroluse? Shpesher ekziston mundësia që masa e ushqimit ose trupi ujnë këtë ras më kalu ma poshtë e goja, më kalu në traj, ku përmes juve nuk mujna me pa. Në momentin kur gjoksi lëviz, jemi të sigurt, sigurohemi që viktima rrugët e frimarrjes i ka tira. Edhe vazhdojmë me frimarrjen e dytë. Fillum me 30 shtypje ose kompresione, vazhdojmë me dy frimarrje. Këto procedura, pra 30 shtypje, dy frimarrje. Këto procedura kena me vazhdu pa ndërprerje deri sa të reagon viktima, deri sa në vendin e gjarës vjen dikush që del më shumë se na, deri sa të vjen dhe më shpejt, po flasë në qovë se jemi vetë në qovë se s'kemi shkafësi fizike, për ndryshe, qytetartë, familjartë, e kanë rrepsisht të ndaluar me konstatu vdekjen. Konstatimi bëtë vetën për ekipës profesionale shëndetësore. Momentin kur viktima reagon, këthejt pulë si frimare, po mungën vedia të rekina problemin vetëm me këthin kratë. Në kratë. Dhe më në pasë atë ati intervenimin, nëse reagon, e këthejmë... Nëse reagon, atër për me eliminuat mundësin e ngulfatës viktimin e këthejmë kratë. Nëse së reagon, a guzojmë ta për sëritin prapë 30 këto procedura vazhdojnë pa ndërprej, deri sot vjen, ose deri sot vjen dikush. Po flasë, po në qofë si jemi njerës, qytetarë, kalimtarë ma shumë, atër këto cikli nga këna me vazhdu. Se ta është momenti kër vjen di me shpejnë venin e gjore, dikush prej në eshe ka për obligim me raportu për rasën, për gjendën e viktimës, që shka qenë. Fillimisht, unë në qofë se kom raportu që viktima ishte pashen e jetë, unë nuk mojmë raportu për gjendën e viktimës pa vlerësu gjendës. Me qenë se kemi vlerësu gjendën e viktimës, jemi onë përfundim që viktima nuk ka shenje e jetë. Kemi fillu me procedurat e reanimimit. Fjale e reanimim dhe më thonë rinjali. Kardio është zemra, pulë më i nushkrit. Rinjali e zemra se më shkrive ishte shkasi fizike, cilin tash në veç e kemë, se jemi të rritër. Me qenë se unë raportuva që viktime ishte për shenja jetë, këmë fillu më reanimim, linë pytja tjetër, pa kemi pa sukses me realizu në i cikl. Qka kuptojmë, se qka paracet një cikl gjandime s'parë. 30 shtypje dhe 2 frimare e kompletojnë një cikl.
Ndërkohë tek foshnjat, si realizohet? Shtyje pak këtë pjesën e... Gjendimes parë, gjithmonë kujdesi dhe të me qenë maksimal. Po, sidomos tek të salindrit të foshnjat, me qenë kujdesi edhe më madhë. Zakonisht, mos kujdesi tek të fosalindrit tek foshnjat reflekton mullendu qafa. Matja pulsi të personat të rritur dhe të fëmijët bet në qafë, të bebet, të foshnjat për shak hapësirës, qafës shkurtë, për shak pozitës, matja e pulsit të foshnjat mundet më bën qafë. Pse? Kush për më matja pulsit në qafë, arterja duhet të pas vazhdon efort. Të foshnjat ose të bebet, matja pulsit bëhet në dorë. Tash dora ndahet në tre pjesë. Pjesa e parë e dorës është shuplaka, pjesa e dytë para krahut dhe pjesa e tretë krahut. Matja e pulsit të foshnjat bëhet në pjesën e brendshme të krahut. Këtu kalon arteria brahiale, me gishtin tregus dhe me gishtin e mesëm. Edhe gishti i madh, krahun ose nënën tjetër, vendoset e bëjnë presion. Edhe këtu për 10 sekunda ko e vlerësojnë. Qofse ka puls mirë, qofse nuk ka puls, fillojnë me rënë, ose me masaj. Masaja e zemrës të foshnjat nuk guxon më bë me dy dorë. Masaja e zemrës të foshnjat nuk guxon më bë me një dorë. Masaja e zemrës të foshnjat bëhet me dy gishta, gishti tregus dhe gishti mesëm. Përafërsisht, mes gjoksave vendoset gishti tregus dhe gishti mesëm. Po, para se të filloj me masajën e zemrës të foshnjat, e kina për obligim me dorën e lirë me fiksu balën, ose kokën. Për shkak se gjatë masajës, du të mi amortizu sa ma shumë që është mundur këto trënditjet që mujnë më banë mes kokës e mes qafes. Kina më fillu 30 shtypje. 30 shtypje. Në shtypje të tila si që pojë bëndim, a jo me më shumë forcë? Jo, pra me dy gishta dhe kërësia shtypje zikon pra përsesht deri 4 cm. Po jo më shumë se 4 cm. Në momenti kër i përfundojnë 30 shtypja të re, filloj me lirimin në rrugët frimarës. Në qovë se të foshnjët, shije diçka në apsirën e gojës, largimi trupa vëtuj bët me anë gishtit vogëli. E përmenëm të personat e rritur, për me qenë frimarë artificiale korekte, du të foshnjët, të bebat, manipulimi me qafën është ndaluar. Të bebat preferohet pozita neutrale, drejt, edhe për shkak të hapësirës shumë vogël, mes hundës, mes gojës, të bebat të njëjtën kohë, me gojën tonë, e mbulojmë gojën edhe hunën e foshnjës. Edhe hunën? Edhe gojën edhe hunën. Edhe fillojmë me dy frimare. Kur i përfundojmë dy frimare, vazhdojmë me procedurën tjetër, masa ne edhe me masaj. Edhe këto procedurat të foshnjët vazhdojnë deri sa viktimat të rëmën. Nisë qarim që nështë avlenë mu diskutu, gjithmon të referu rekomandime dhe materjat ose matë avancume se përkëndime së parë. Të personat e rritur, gjithmon një cikl ka të bëj me 30 shqypë dhe 2 frimarje. Të fmit edhe të bebet është nisë qarim i vogël, një dalim i vogël, në rrasë se ndimin e parë, ose reanimimin të fmit dhe të bebet të bërë një shpëtimtar para raportin bejt e 30 me 2. Por në qovë se të fmit dhe të bebet ndimin e parë e zbatojnë ose realizojnë ose japin dy shpëtimtar, atër raportin me sikleve dhe frimare shkën 15 me 2. 15 me 2. Në qovë se janë dy shpëtimtar. Të fëmijët. Të fëmijët edhe të bebat. Për ndryshe, në momentin kërë ndimin e pare, e zbata një shpëtimtar, pavarësisht moshës, gjithë mund ciklet jenë njëta, 30 me 2. 30 me 2, po. Ndërkohë me që jemi tek bebet, po e lidhim me pjesën e ngulfatjes, e shpesh ndodhë që bebet qoftë lodrat e tyre, apo dhe ndo një ushqim të rriturve të cilet mund të na vjedhin nga momentin diçka të tjilë dhe të ngulfaten. Si duhet të reagojmë? Në qoftë se i referohemi të kaluarës, po fatkesisht halo kemi rasën dhe të sodit, ku jemi dëshmitar gjithë që ende shojmë fëmi në gjëmë shtrit, në shvinë, ose edhe në ditësodit shojmë fëmijat foshnja këtë rast të rrëshqyjnë pozicionin i shtrit. Këtë pozicion në risko për ngulfatje rritet. Po. Gjithëherë, kërë ushqet në iposalindër, mas ushqimit për referohet, me marë, me vendosë në krave. Edhe gjithmonë me skrave, në shpinë, ose masaj e letë, ose shtypje letë. Mas ratia në mëjtë e parë tjetës të foshet, shfaqet për shak në ngërqeve. Edhe na gjithë mund preferohet mas ushqimit mi bo këto shtypje që me goksu. Në moment kër goksohet, rato disponohet në ashtu edhe në zinë gjumi. Asë njerë gjatë gjumit nuk preferohet me lonë shtrit në shpinë, po gjithë mund preferohet si do mas jo pas ushqyrje, si do mas. Pas ushqyrje, gjithë mund preferohet, mëra pa shpinës me vendos një bazë që gjatë gjumit me pa mundësur e të linë. Po në rrasë se kam dhohë në gulfatja, me gjatë këtocin matë madhe që është e mundur, mi ofru ndim.
shumë. Fillimisht e kemi për obligim me kontrollu hapësirën e gojës. Nëse shihet diçka në hapësirën e gojës tek të posalindurit, preferojmë anë gishtit vogël me largu. Po në rase nuk shihet në hapësirën e gojës diçka, asnjëherë nuk guxon gishtit qorra zi më vendos ma thellë. Preferohet me preferu me zbatu një metode cila ka për obligim me liru rrugë të frymarrjes. Gishti tregues edhe gishti madh vendosen mes muflave, tek foshnjat. Dora jon vendoset mes këmbëve. Qëllimi është me siguru në tonësi organizmin e foshnjës. Preferohet koka më poshtë. Ta shikojmë, ta mbajmë nga ajo kamera aty, doktor. Preferohet koka më poshtë. Drenazha kullimi rami e lirë. Tash në qofë si një ofë të para të jetës, preferot me majën e gishtrinë vetë. Në qofë se është majë madhë, preferot me shtypje të leta në mes krave, 50 shtypje. Qëllimi i kësaj metodës është me provoku kollën. Në qofë se kollitet, shumë letë dhe shumë shpejt kanë mundësi më liru rrugë të frimarës. Me larguat, në qofë të objekti huja, po dhe ngulfatje vetëm... Qka dhe qoftë, pra, po flasim qoftë ngulfatje pjesërishme, ose qoftë ngulfatje totale. Po, ndërsa, duhet përsëritet kjo disa herë, disa del, ose të lirohet, sepse në ashta nuk ka sukses me shtypje në parë. Gjithsesi, startuj me 5 shtypje, po në qoftë se nuk funksionoj me 5 shtypje, kene më vazhdu me 5 shtypje tjera, deri sa i lirojmë rrugë të frimarës. Po, gjithsesi, në qoftë se kjo procedurë gjatë, preferot kohë pas kohë me vlerësu dhe shenet vitale. Se në qoftë se nuk ndihet pulsi, atëherë kena problem, më fillu edhe me ranimin edhe tek i posalindri, në këtë rast tek beba ose te foshnja. Ndërsa tek fëmijët më të rritur, tek ngulfatja, mbi 8 vjet, për shembull, duhet njësoj? Gjithsesi, ndihme e parë ipet në raport me moshën që e ka personi. Po diskutojmë tash për ndihmën e parë në rast se një fëmijë ngulfatet. Po flasim për moshën prej 1 deri në 8 vjet. Edhe te fëmijët, nëse shohim diçka në hapësirën e gojës, preferojmë me largu. Po largimi i trupave të huaj të fëmijët bëhet më në gishtin tregues. Tash varësisht moshës edhe peshës, i kemi disa mundësi. Nëse është ngulfat një fëmijë, preferohet gjoksin e fëmijës me vendos mbi gjuhë, edhe koka ma poshtë. Kuka ma poshtë, e kina me bërë presion me molëzën e dorës. Po në qofë së është fëmi ma i gjatë, ma i malë, ma i zhvillumë, edhe të fëmi preferohet kjo metoda e presionit ose shtypjes në barkë, një metode në gjajshme cilat preferohet edhe të personat e rritur. Po, në qartë. Ndërko të kalojnë pak të djegjet të cilat mund të nëndodhin edhe fatkecesht në mënyrë tradicionale, po e them kështu si popull e kem zanat të përdorim çdo gjë tjetër përveç atyre të durave, a ujë të ftohtë, a pasta të dhëmbëve, a vaj, a çdo gjë tjetër përveç asaj se çka preferohet. Po në besoj që gjithë prej nesh kemi përjetuar ai shkallë djegjeve, qoftë kur ju kemi ekspozuar gjatë temperaturave të larta, qoftë në kuzhinë të përgatitur diçka. I kemi 3 lloje të djegjeve, djegjet e shkallës parë, dytë dhe tretë. Shpeshe në basë pamjes kemi mundësi me identifiku se djegja cilja së shkallit a kanë. Tek djegjet e shkallës parë kemi të bëjmë vetëm me djegjen si përpasore të lëkurës, kura është e skuqër edhe thame. Ndërsa tek djegjet e shkallës dytë formohen, krijohen disa puhala, fluska, ose popullore shpeshe rinjojmë si ushlat, qësh ofronë dhime e parë tek djegjet e shkallës parë tek djegjet e shkallës dytë. Shumë mire për mene, në që se referohme të kalumës, jenë përdorë pasta të dhamve, lëllë i produkti. Qka shpesher ato, nështë të kanë mujtë më ndiku që me kriju infekcian. Të gdjekit e shkallës pare, të gdjekit e shkallës dytë, në kushtë shpije preferu ndime, por vetëm me ujtë rjelëshëm. Absolutikisht ma shumë. Ndima e ma të tjeshme preferuat për ekipes profesionale shëndetësore. Edhe me cek i ujtë rjedhshëm jo të ftohtë. Jo të ftohtë, po. Temperatur konstante, i vaktë. Sepse i ftohtë e vështirëson edhe më shumë. Po, ndë gjënë ndri, asë njerë organizme nuk ka mekanizme asë shpetë më ambientu, për shak ndrimeve drastike temperatura. Ndërësat e gdjekit e shkallës tretë, cilat konsideron shumë të rëzikshme, shumë serioze, ku të gdjekit e shkallës tretë ka mundësi marderi të gdjekit e lkurës, muskyve, nervave, ishtrave, e kutadion, të këto djegje është endalume me provu me largu robat ose të isha. Se në momenti kërë i largujmë robat, të njëtë në kohë kena mësi me largu edhe lëkuren. Të këdjegje të shkollës të tretë, në bjato pjesë, në bjato apsira preferohet me vendosë një material të eksilit të lagër. Ndima vetëm për ekipes profesionale shëndetësore. Ndërsa djegja shkollës 4 është karbonifikimi, apo djegja e të rësishme organisme. Ndërko, më që e përmende këtë pjesën e robave mbi djegje, edhe nuk duhet i largojmë, a mund të përdorim, a gudzojmë përdorim diçka
Por me largua vetëm ujë të rrjedhshëm. Vetëm ujë të rrjedhshëm. Asgjë tjetër, as betadinën që përmendëm më herët. Vetëm ujë të rrjedhshëm. Asgjë tjetër. Kur flasim për ligje, preferohet vetëm ujë të rrjedhshëm. Absolutisht më shumë. Është kompetencë ekipës profesionale më vendos për barn ato se terapinë që do të na përdor pacienti ose në rast i digjit. Por si shkolla zgjidhje që ka psu. Të kalojmë te një pjesë që na ndodh të hasim të tilla aksidente rrëzimi i fëmijëve. Sidomos rrëzimi në kokë. Mrapa, është një prej atyre që është më i rrezikshëm, por jo vetëm ai, edhe rrëzime të tjera mund të shkaktojnë probleme apo shtypje të organeve të ndryshme trupore. Ç'a duhet bëjmë? Po, besoj që duhet kemi qenë dëshmitar kur fëmijët, qoftë në rrugë, qoftë në shtëpi, qoftë kudo. Kudo kanë psuar lëndime, janë rrezu. Edhe shpesh kemi qenë skeptik ose rreth asaj ka nevojë me ofrut ekipa profesionale në këtë rast e mikë apo jo. Momentin kur ndodhë në rëzim, një traumë, gjithmonë preferohet ndihma prej ekipes profesionale shëndetësore. Mundet me qenë një gjakderdhje në branqë me cila më shive dhe cila nuk shijet. Një gjakderdhje shumë e vogël, po nashta me kalimin e kohës që ka me rritë rrezikun. Preferohet, sidomos, 24 orë që i parë më për cilë mrena institucioneve shëndetësore. Po gjithmonë është mjeku e cili vendos për cilin në raport me familjarin. Ka raste kur rrëzimet shfaqen me hematom të menjëhershme, ka raste kur nuk ka asçën. Cila është më rrezikshme këtë rast? Po tash këtu bëhet fjalë për dy lloj gjakdhirëve. Kemi dy lloj gjakdhirëve, gjakdhirë të jashtme të mbrëmshme. Normal gjakdhirë të jashtme i shohim me sy. Jemi dëshmitar tash. Shpesh herë mbas shtypjes që është dhe gjakës së mbas ngjyrës që ka gjakë, mund na me kuptu deri tek se çfarë ana e gjakut është lëndu. Nëse prehet arteria, kemi më pas gjakdhirë me shtypje. Nuk kemi më pas gjakdhirë kontinuale. Po në formë pulsit, ka më dalë me presion ose me shtypje. Në një dhe në dy, në qofë se kemi të bëjmë një gjakdhirë arteriale, ngjyra e gjakut është ma e hapër, ma e qetësht, ma e freskë, se gjaku arterial posedon përqindet lartë oksigenit. Ma të rrezikshme të gjakdhirët e mbrëmshme, të cilat nuk mund më pa me sy. Po flasim për një hematom, për një gjakdhirë lëkurore, që nështë nga ka ndohë gjithve, kemi pa një ndryshim ngjyrës lëkurës, një edem, një ajtje. Ose një prejshenëve kryesore për gjakdhirët të mbrëmshme është edhe ndjenja e etjes. Aksident, komunikacion, goditje me armë zjarri, therje me thikë, gjithmonë interesimi qytetarëve ka qenë mi ofru ujë. Nuk duhet. Po në momentin kur japim e pi diçka, në farforme me vedjet të pilot këna me shpejtu vdekjen. Gjithmonë, organizmi kur humbë lëngje, liron mekanizma tjerë për mi kompenzu ato që i ka humbë, edhe të na shfaqet etja, ose ndjenja e etjes. Në momentin kur një person i lënduar, i aksidentuar, qëfar do situatën, qëfar të ngjarin, në momentin kur a i kërkan me pi, na si shpëtimtare kemi të ndaluara. Mi ofru, mujna, ose kena mundësi, mi log boost, në i farë forme me mashtru të rurin, ose në qovë se kemi të bëjmë me naj farë qregullime, preferohet viktimin me shtri, ekstremitetet të poshme mund ngrit ma lartë, qëtë pozitë autotransfuzionit është një pozitë që ka për obligim të nësasia gjaku që është në periferi më kalu në tru. Të paktin trurit furnizot mirë sa ma të regullt ose sa ma adekuate me gjak, në këtë rast edhe me oksigen. Kur jemi te këto pjesët e hematomave, fëmijët varësisht nga gjendja e tuheca, të vrapua, bimë prej shkollëve, edhe varësisht nga shtypja e lëndimit, bëhet edhe hematoma. Po ka raste kur mund të goditëm shamull në qoshën e tavëlinës edhe hematomat të zemë kokë mund tjetë më e madhe. A ka rëndësi lëndime edhe nga loj shtypjes që kanë? Po gjithë se si rëziku vjen prej larsis, prej vendit ku është të lëndu, qoshë, absolutisht jo. Për shaman të kematomi preferohet me vendosë diqka të ftoft, që në këtë rast këtë kemi aklin preferohet me vendosë diqka të ftoft, aklin këtë rast që akton vazokonstruksion, dhe më thonë gushton e në gjokët edhe ka mundësi më zvogluaj hematomi. Po gjithë se si asnëja nuk kemi të drejt me neglizhu pashkute në këtë rast e këtë mjeko. Edhe është shumë rëndësishme përveq që e përmende pjesën e ujit, mos me jujar pas ushqim të pak të ndisa orë. Preferohet gjithë se të pak të ndisar mësmidhan me angër ose të pi, për shak se ajo ndjenja vilës më shfaqë mas një kohës. Kemi parasysh, edhe njerë, po diskutojmë për ndihmën e parë prej lajgëve, vendimi kryesor për ekipës profesionalin këtë rast. Deri sot vjen ekipa profesionalin, nëse ne jemi prezent. Deri sot vjen ekipa profesionalin, ose tash, dhe gjani, kur flasim për transportin e personave të lënduar, barë dhe prej situatave, në qofë se personin lënduar është me vedije,
është i orientuar kollën e hapësirë. Na mos më qenë kujdes që më kemi na tregu vretën, e kemi na tregu për problemin ose ankesën ku e ka. Po, ose... në momentin kur vremlja ndihme dukshme trupore, në momentin kur personi është pa vetë, ja atë transporti është rrepsisht i ndalum. Pyapin informohet në qytetin e Prishtinës, 60% qytetarëve të lënduar i bartin qytetar. Lutem ekipa për dikon 40% ekipa profesionale shëndetësore. Kjo e veç e vështirëson edhe më shumë shërimin e atyre viktimave. Gjithsesi, shkolla invaliditetit ka marrit në qëse transporti bëhet prej jo profesionistave, në këtë rast prej qytetarve. A shpesh herë jemi dëshmitar që presion e shumë i madh prej qytetarve që me bëhet transporte. Ka shumë pikat, po mundona krejt ato më të rëndësishmet ose më të shpeshtat që ndodhen, e një ndër të shpeshtat mund të jenë edhe alergjit e papritura, qoftë në ushqim, qoftë në ndonjë medikament, që kanë simptomat të ndryshme, duke filluar nga simptoma në lëkur, ajtje e gjuhës, e tjera të cilat, po besoj që i shpjegon edhe ju, qa duhet bëjmë këtë raste? Po shpesh herë mund më ndodhë, për shembull, ka shumë fëmijë që kanë alergji nga kafshimi insekteve. Po, sidomos bleta. Dhe gjo, mujna më full, mujna me qenë, jo t'informum në shtë herën e parë, për prej momentit kur si prend, edhim atërë, asë një në guzojna me lanën mshiren e fatit ose të kohës, gjithmonë me përdorë ose me bartë, qoftë kur dalim natyrë, qoftë kur dalim sheshë, qoftë kur dalim dikon me fëmijë, atërë e kina për obligimi pas edhe ato pajisit, ato barnat që në rast se ndodhë me alergji, me dhonë vendin e gjarës. Për ndryshe si shpëtimtarë, si familjarë, nuk kemi të drejtë shumë manipulu me qoftë me barna, qoftë me terapinë, qoftë se nuk nga kozu mjekun këtë rast. Tregona për rastin e parë, herën e parë, kur kemi një rast e tilë, që duhet bërë? Po zakonisht preferohet lirimi, preferohet largimi i rrugëve të frymarrjes, po që ka shumë rëndësi për neve si prindë, si familjarë, që gjithmonë me kriju një farë sigurie të fëmijit, se shpesh nështë raportet jo shumë të mira, fëmija ndikojnë edhe mi mshefa ato, qoftë vështërsit me rrugë frymarrjes, qoftë gjakë derdhje, qoftë vile, ka të qoftë. Duhet me pas kujdes mi kontrolu rrugët e frymarrjes. Kjo alergjia e mrenshme, po e thamë si që thonë populli, kjo kur ngushtohet edhe ose pa mundësohet frymarrja e lirë, a shfaqet me para si simptom, apo mund të dyshojë vëllë? Mund më fillu me krurje, me skuqje, ta e zakonisht në qofë se ka skuqje, dikun në për organizme preferohet, diçka me vendosë në i leckë të lagur, po jo ma shumë. Asgjë ma shumë. Dërsa të kjo tjetra pjesë, të të mrashme, të ato duhet intervenime. Atër preferohet vetëm i kushtu rëndësi, mi mbajt të hapra rrugët e frymarrjes, që në rast se blokohen, se vështërsohet frymarrja, sa më shpesh që është e mundur me realizu ose me sartu edhe me frymarrje artificiale. Me që po flasim për fëmijët dhe shikuesit dhe prindrit janë ata të cilët preokupohen për çdo lloj lëndimi të mundshëm, për shembull gjatë punimeve të ndryshme në shkollë, detyrave, mund të përdorin ngjets, lepak, sido që e quajnë, edhe mund të kenë ndonjë ngjitje të gishtave, mund të kenë ndonjë spërkatje të syrit ose të pjesëve tjera të trupit. Çfarë duhet bëjmë? Sepse nuk guxojmë të me dhunë të ndajmë ato pjesë. Po nështë të fatkeqësisht, po është mirë me diskutu pak edhe këtë temë, dikon 98% të punëtorëve që punojnë për institucionet, qofshin publike, qofshin private, qerë dhe kopshte, shkolla, bi 98% punëtorëve që punojnë në këto institucione nuk kanë një njohuri bazike për vendin e ndihmës parë. Edhe shpesher mendojnë që nështë ta prindi është ajo zgjedhja ideale. Që kanë në qofë se në këto momente një familjarë jo një kërkon ndihmë prej neve. A kena mundësi me ofrojmë ndihmën e parë dikujt cilën do të qofë të lagja. Hapi parë që do të më ndërmarë sa më shpejt që është e mundur me tirë ndihmën e shpejt. Po tash une konsideroj shumë të ullët në qovë se një gjakë dhejlë ose një lendim shumë i vogël, shumë superfacor, mësë me qenë në gjendje me ofru ndihmë, qoftë prindit, qoftë kujdesari, qoftë edukatori, qoftë arsimtari, qoftë profesori ose qoftë qytetari. Në qovë se i referohemi ligjit për sigurie dhe shëndet në punë, gjdo kompanin, gjdo institucion e ka për obligim të pakten gjdo 2 vjetë me viju një kurs bazik për ndihmën e parë. Është një thanje populore që senet cilat së përserit e në gjatë kanë mundësje dhe më arru. Përserit jashtë në nëndë të turistë, përëndaj preferohet ko pas ko dhe
mo me qenë se lektore këma ndimet për ndimin e por nështë edhe me kalimin e kohës dalojnë ose ndryshojnë. Po, po përveç këty në dorat sakve, sepse në spedi si, si i keni... Dorat, po. Po, mund t'i gjenë materialet të tila ose këshillat të tila për t'i përsëritur këto njohurit që mund t'harrohen që ose po e thatë edhe diku në faqet të kryqit koq ose t'i shkat të tila. Po, po, me kryqin e koq. Po, në gjo, begatia kryqit këtë koq është nëmëri mali qytetarë, e vullnetarëve. Po, po. Pavarësisht kush prej gatishmëria ose nevojë ose interesimi për me marrë një ori bazike për ndihmën e parë, na jemi gatshëm çdo herë, në çdo moment më ofru, qoftë kurse, qoftë trajnime, qoftë informata rreth ndihmës parë. Po, po kthena prapë tek pyetja paraprake, sepse nuk e di nëse e pata shumë të qartë, tek problemet me atë ngjitsin ose lepakën që përmenda. A duhet të shkojmë direkt tek mjeku apo mund të kemi ndonjë ujë të ngrohtë ose diçka me cilën mund të përdorim për të... Dëgjoj, është mirë me vlerësu në vendin e ngjarjes, varësisht prej ngjitjes, sa është e madhe, sa është serioze. Sidomos nëse është në fytyrë. Sidomos për shembull ka syt ose ka hunda ose ka gojë ose dikon, gjithmonë vendimi i fundit merret prej ekipes profesionale shëndetësore. Instruktor, për du me dalë të një pjesë që fatkeqësisht është ngjarje që ka ndodhë disa herë në Kosovë, sidomos edhe viteve që sa po kemi lënë pas, mbytja e fëmijëve, qoftë në pishina të mëdha, qoftë në pishina të oborri, të vogla, në detë, e shumë raste të tilla. Në rast, qa mund të ofrojmë na shpandimi? Nështë gjithmonë është parem këtë botë këtë jetë më marrë me preventivë. Ma mirë të pengohë se sot shërot, në qoftë se jemi matë kujdeshëm, besoj që edhe kërkesat për ndihmën e parë kanë më qenë më të vogla. Tek mbytjet në ujë, nëse flasim për persona të rritur, instinkti mbijetesës shpesh na rrezikon jetën. Qoftë si shpëtimtar, qoftë si ofrues ndihmës së parë. Edhe te fëmijët kemi shpesh raste, ka ndodhur edhe në vaskë, në banjë ose në bazen, në bar ose kudo qoftë. Kudo qoftë. Atëre kena për obligim, sa më shpesh që është mundur më provu me liru rrugët e frimarës. Të lutem, ktheu vesh pak nga kamera aty edhe vazhdo, po. Gjithmonë mas sigurisë hapi dytë që na duhet më ndërmarrësh me vlerësu gjendjen e viktimës. Po. Pra, e vlerësojmë gjendjen e viktimës. Nëse nuk ka shenja jete, atëherë preferohet fillimisht lirimi i rrugëve frymores, masën e masazha. Procedura të njëjtë. Në rast se kena vështërsi ose bllokada të rrugëve frymores, ndihma para është e njëjta, frymore artificiale edhe masazha e zemrës këtë rast. Ndërkohë është një tjetër shqetësim që ju ndodh shumë shpesh prindërve, futja objekteve të vogla në hundë ose në vesh. Ne si mund t'ja largojmë? A mund të provojmë t'i largojmë të paktën? Kisha thonë që mos më provu. Mos më provu. Asnjëherë mos më provu, se nështë ta mujna më shaktu edhe lëndime më të loja. Preferohet më bashkëpunu me fëmijën. Për shembull. Më fol, qetësav, merë frim, mos u shqetësa që mirë je, merë frim në që ose është diçka në rrugë të frimaris, në unë këtë rast, në unë preferot, merë frim me goj, edhe ndihma për ekipës profesionale. Po më rëndësi për neve është me bashkëpunu. Po. Njërë që edhe me tregu se ka posë rase, është vendosë fare, pasulles, ose të njajshme edhe fëmija mas 2-3 ore, prindi mas 2-3 ore ka marrë vërshe, ka odbëj me blokim ose tunës këtë rast. Po. Por nuk duhet të provojmë asesit e, nëse është në si përfaqen e parë këtë dhërë... Në qovë se shijet... Me nëj pincet ose... Preferot me nëj pincet, po në qovë se nuk shijet atër gjithë se jo, ose mujnë më shërru në e falendimi, ose në e farëgjak dirë, ose në thëllim, ose futje edhe ma thellë. Po. Edhe atër veshë sa këna me veshtërcu, ose me reziku jetën e fëmisë këtë rast. Po. Tek gjakderdhjet e hundës, qoftë ato që disa prej fëmijëve ose të rritërve i kanë kështu si spontane, duke qëndruar, duke lodhur, qoftë ato të lëndimeve të vogla. A duhet i vendosim në shpinë, në krah, në këmbë, si duhet i lëmë? Po, gjakderdhja mund me qenë spontane, si pasojë nëj fakturit fizik. Po. Në të kaluarën, qoftë e referomit kaluarës, ka qenë një procedurë, jo në vendosë shtritë. Po. Kjo i kalon të kalon. Shamun e mbaj mend kur nuk e vogël. Po, dora gjatë ka më mbaj ka qenë procedurën gjashme, është rrepsisht e ndarjume. Është ndarjume. Nëse kemi një gjak deri prej hunës. Po. Preferohet me mbajt ulur koka më përpara. Ulur. Ulur. Okej. Varësi cila vrim ona djat ose ona djat. Preferohet një material tekstil çka do të qoftaj për një kohë më bashkëpunu me fëmijën dhe më thonë vetëm merr frymë me gojë, më bë presion. Ky presion, nëse kjo shtypje më në mëzgjat, dikon deri në 10 minuta.
Në qovë se ndërprej e gjakdirja në regull, në qovë se jo, mujna me vazhdo dhe një fazë tjetër. Në qovë se sësh nëllë, atër preferot më drejtu tek miko. Po në rrasë është ndërprej, atër në ka arsye më shqetsu. Po, për shembull, po vazhdo? Po, në qovë se në dy vrimat e undës, atër preferot vetëm me marë fry, me gojë dhe me bo presjen në dy vrimat e undës. Nëse e bëjmë presion të tillë duke e stopuar, a nuk krijohet ajo trashja e gjakut? Jo, ndërgjë tash nëse shtrihet në shpinë atë rreziku për më kalu në rrugë frymore, sepse vet është më i madh. Për ndryshe, nëse është këtë pozicion, mundësia mu drenohet shumë më madhe. Edhe neve na mbetet vetëm me bëu presion nëse të mbënohet me ndërprerje gjakdire në këtë rast. Do të thonë nuk duhet me tentu me fry hunden. Absolut, për me beharxhu. Absolutisht jo. Absolutisht jo. As kjo pjesa e... Po, ndëgjoni tash në... Po, mundona me të bë pyetje të cilat i praktikojnë prindrit në shtëpi, që në është edhe ne vetë jemi... Po, do ditë sfidohen prind. Pikrisht. Në shta kishme qenë shumë e rëndësishme që edhe prind edhe gjithë me marë një ori bazike ose elementare rreth ndihme sport, që të paktën mos më shqetësu për disa lëndime që në shta shumë jo serioze, shumë të leta, që mund më ndodhë gjitha herë ose gjitha djetë në shpje, ose në kopsh, ose në qedë, ose në rrugë, ose gjitha kërë. Po, ndërsa gjatë rëzimeve, nëse mund të thyem, ose të lëndojmë do një dorë, ose këmë, duhet të kapim personin ashtu si që është, duhet të bëjmë presion që të aprovoj, apo i dhama e ka thy, a ju ka oj, asa duhet me bërë. Ose të isë të ndeshme. Gjitha ndrymi pozicionit, shkakton pasoja. Po. Na si shpëtimtarë, pavarësisht se tash, fjalla frakture ka kuptimin e thymjes. Po. Kemi dy loj fraktura, ose dy loj thymisht, fraktur e hapur edhe fraktur e mbyllur. Fraktur e hapur dhe me thonë kur ashti, thejet, shpërten lëkurën dhe ljasht. Shqit me si ndërësat e fraktura e mbyllur ose mbranqme, kemi thymje të ashtit, po nuk kena mundësi me vrejt me sy, po kena me ponë vend në kush kryu fraktura në ajtje, një dem, një nëzimje. Na e kena për obligim vetëm me imobilizu. Pak të në meru i qatë pozicion në cilin e kemi gjithë, qoftë dorën, qoftë ekstremitetet të poshme, qoftë ekstremitetet e si përme. Nuk kemi të drejtë, nuk guzojna me bo kërfar levizje. Gjdo levizje, mund më shaktu lëndime ose pasoja. Do me tonë, ne zgudzojmë ta levizje? Absolut kështë, ne kena për obligim me imobilizu ose me fashu. I kemi tri lojtë të fashimeve. Pra, fashimi me mjetët të buta, fashimi me mjetët vorta dhe fashimi anatomik. Për shemë të quatë fashimi but, kur marim një material të eksilit, që ka të qofta, edhe pëshker, majic, këmish, ka të qofta. Fashimi i fort, në rase kemi një fraktur të gjishtit, kena mundësin këtë ras me marë në shtapinceten, ose në shkëptakulores, ose në ljaps kemik, ose në ljaps grafik, që ka të qofta, edhe me lidh, me immobilizu. Edhe në fund të vjen në shprehje fashimi anatomik. Në qovë se kemi të bëjmë me frakturën ose thymin njerit gisht, këtë ras gishtit rëgus, gishtin e mesem të ashtë është e mirë, dhe lidhëm gishtin për gisht. Pra, kjo është fashimi anatomik. Pra, edhe njerë, nuk kemi të drejt me manipulu ose me ndru pozicionin. Dhe tyra, obligimi jonë është me imobilizu. Mi ku fizu levizjet, për ndryshe gjdo levizje, pasojat kanë morrit. Se këto lëndimet e këmbëve, se praktike madhe po ashtu në popullin ton, është ngroja e këmbës, ujtë ngrot, qipa, spombin men me pjot shemë të tjerë, që tjilët i përdorin. Dhe gjërë, në qofë se kemi të bëjmë me një edem, ose me ajtje për referot, me vendosë dishka të thot. Akull. Po, keni parasysh, asë një herë nuk guxojmë me vendosë aklin në bilikurë. Ndrimet të drastike të temperaturave mund me shaktu edhe djegje. Gjithmonë preferot me mshilin me një material tekstilit edhe me vendos. Ndërsa për në qose flasin për një shkat në zeta, ajo është arrepsisht të ndalume. Ndalume, dhe me thonë. Jemi gati në minutat e fundit e di që kanë mejtë edhe shumë këse momente më të shpeshta të cilet me shumë knatësi edhe unë si prind këtë ras po i ndëgjoj, pse jo dhe të gjithë qytetarët të cilet mund të ndodhe në një ngjarje të tillë edhe mund të kërkohet roli tyre si shpëtimtar në këtë ras. Por, për shambull, përdurimi i motocikletave, i bicikletave, i trotinetave, të tjera të tila të fmive, dhe rëzimet më të lehta, të themi, të cilat mund të ipsojnë, mund të kenë edhe lëndime apo se shtypje të krahërorit, ndoshta edhe më të thellë, diri tek mëshnit. Në rastet të tila, aguzojmë të intervenojnë në i diçka, për shambull si qke ajo pjesa e reanimimit, ose sepse mund të... Dhe gjithë nështë shumë a mirë prapë dhe këtu kishin më morë me preventiv, në qëse dalë me bicikletë, masat mbrojtëse, helmeta, dorëzat, mbrojtëset,
e këmve, po në rase... Nuk i kemi. Në rase nuk i kemi edhe ndodhi që ka tërgjit mund do të me vlerësu në vend gjores, në qoftë se ka, qoftë me vështërësit frimare, qoftë në i fraktur, qoftë në i lendim, në i lendim, ku do qoftë në ekstremitetet e sipër më po të pashme, atë nuk ka diçka në i metodë veçantë që na do të ndërmarë. Përveç se me thirë. Përveç se me thirë ndihmën për ekipes profesionale shëndetësore. E sqarojmë edhe njëherë që shumë më rëndësi. Në rast se shfaqet një kërkesë për ndihmë varë, do të më ndërmarë katër hapat, kryesor. Hapi i parë është siguria. Çka në qofë se ne kanë zonë rima. Na, në qofë se na si shpëtimtari e frojmë ndihmë, përshindja ma dhe lëngjeve që e posedojmë, na shumë si përqurë shumë mirë trimës elektrike. Edhe prej një viktime ka mundësi më bërë shumë viktima. Pra, do të më sigurun, në qovë se neve si shpëtimtar në rezikohet jeta, repsisht ndalot me ofru ndihmë ose me prej. Ndihmë e parë ofruhet në qovë se nuk në rezikohet jeta si shpëtimtar. Pra, hapi parë ka të bëjë me sigurinë. Hapi dytë do të me vlerësu gjendën e viktimës. Hapi tretë, tash po flasim për vlerësimin e gjendës viktimës. Unë mendoj që edhe shpeshherë mund mendoj që të njëjtin kohë me qenë disa kërkesa për ndihmë parë. Tash në rast se kemi një person pa vedije, një person me fraktur qoftë kamës, qoftë dorës, ose nëse kemi një person me shtrëngim në gjoks, shtrohet pyetja po cili person cili është me prioritet. Është më rëndësi se dispeçeri nuk është në vendin e gjarës. Gjithmonë dispeçeri referohet informatat qytetarit. Shumë ka rëndësi informata e qytetarit. Shumë ka rëndësi informata jonë që shkon të dispeçeri në këtë rast të numri 194. Ma të rezikuarit për jetë janë personat që nuk kanë vedije, nëni, nën dy personat që nuk kanë trarat zemrës, nën tre personat që nuk kanë frymëmarrje. Edhe nën 4 persona që kanë gjak dhele, pra. E vlerësojmë gjendjen e viktimës, e njoftojmë shërbimin. Deri sot vendim e shpinë dhe nxarës, mund të vëjmë, mund të ofrojmë marim disa hapa. Për fund, krejt, instruktora mundesh me thonë numrin ku mund të kontaktojmë për të kërkuar ndim, edhe një këshil dedikuar të gjithë shpëtimtarve të mundshëm të rasteve të ndryshme. Shërbimet emergjente bëjnë pjesë policia, zjarë fikse për ndihmë shpejtë. Numërit janë pa pagesë, vetëm baterinë, qoftë se kemi në telefon, mujna me marë shërbim. Policia e mbon numëri 192. Në momenti kur na e silim numëri 192, direkt kontaktojmë, komunikojmë me dispeqerin e policisë. Shërbimet emergjente bëjnë pjesë dhe zjarë fikset, numëri 193. Në rrasë se kemi probleme shëndetësore, se në rrasë se kemi nevoje, se kërkesë për ndihmë parë, ju kishë alut, sa më shpejt që është të mundur, më lypë me kërku ndihmë prej numrit 194. Nështë ta kemi ndëgju edhe për numrin 112, 112 që është qendra e thirjeve emergjente, për momentin 112 që imbulan 97% teritorit Republikës Kosovës, po 112 që është ndërmjetësus, 112 që ndërmjetësën mes klientit edhe shërbimit për cilin kina nevojë, për ndryshe, e lës, gjithë qytetarët e Republikës të Kosovës për çdosh shërbim kërkesë që e kanë ti drejton numrit 112. Pra qendra e thirrjeve emergjente është 112. Po, dhe ata mund të ndërmjetësojnë. Na ndërmjetësojnë, varësisht kërkesave të qytetarëve. Një mesazh për gjithë shpëtimtarët e mundshëm. Ose të qytetarët. Kaç. S'ka gjë më të bukur në këtë botë, këtë jetë, se sa kur kena mundësi me shpëtu një jetë njëri. Kush do të qoftë ai? Por është shumë e rëndësishme edhe të ndjekin, e the edhe vetë më herët që stafi është i madh në kryqin e kush dhe janë shumë aktiv, ky nuk është i vetmi projekt të cilin e keni bërë të gjithë për qytetarët, gjithashtu edhe në faqen e kryqit kush mund të gjejmë informata të ndryshme, jeni në dispozicion edhe nëse ju thrasin në telefon. Me kënaqësinë më të madhe, kjo është një projekt, ndihme apo është njëni prej projekteve, kryqit kohësht të Kosovës. Dhe qytetarët mund të ndihen të lirë që të marrin gjitha këto informata të nevojshme nga ju. Unë pata shumë knasin që ju pata, faleminderit shumë për secilën këshill që na dhatë, por besoj që kjo ka qenë shumë e nevojshme për të gjithë qytetarët, e sidomos në veçanti po e dhanë për prindrit të cilët mund të hasin në problematika të tilla me fëmijët të tyre në shtëpi. Faleminderit shumë, shpresoj që kërkesat për ndihmën e parë të jenë sa më të vogla. Faleminderit shumë edhe një herë dhe juve instruktor. Bashkë me mua në studio ishte instruktori Ilir Vitia, me cilin kemi folur për disa prej aksidenteve ose lëndimeve ose disa gjërave të papritura që mund të na ndodhen, që na rrezikojnë jetën dhe ne si qytetar mund të shërbejmë apo mund të japim ndihmën e parë deri në ardhen e ekipes profesionale. Do të vazhdojmë me gazetarin ton Shëndrit Lumi me informatat që ai na ka sjellur. Dhe jemi këthy të gazetarin në Shëndrit Lumi, me cilën do të vazhdojmë të flasim për të njajtën temë, me cilën diskutuam edhe me doktor Ilirin në studio. Mirë se erdhe, Shëndrit. Mirë se gjeta, Sar.
Tu ke marrë parasysh profesionin tënd përveç gazetarisë, si edhe fizioterapeute, dhe po ashtu është shumë një pjesë rëndësishme kjo tretmani, nëse më i me quë fizioterapeutik, i ndimës pas. Për i me shumë rëndësi, mbi të gjitha mirëqenja e shëndetit në përgjithësi, dhe njohja e këshillave se çka duhet të bëjmë raste konkrete kur neve mund të gjendemi në situata të palakmueshme, siç edhe përmendi doktori, ka shumë për të mësuar për ndihmën e parë dhe të qeni të aftë për të qenë aty në momente kur të tjerët mund të kenë nevojë dhe mund të jeni vetëm ju për të dhënë një shpresë jetë mbas edhe të shpëtoni një jetë. Ndihma e parë zakonisht është edhe një kriter për të gjithë njerëzit që duhet të marrin patent shoferin, është domethënë gjëja e parë që ata duhet të dinë dhe të kalojnë si procedurë, tashmë dihet me vite është kjo legjitime, dhe të gjithë në shtrohen një testi të kryqit të kuq, le të themi ashtu, të ndihmës së parë. Të gjitha ato informacione, ato trajnime të cilat realizohen, duhet të testohen dhe të jenë të bëjnë kryesisht kandidatët të gatshëm që të japin ndihmën e parë në kushte sa më të thjeshta, vetëm se të ndihmohet. Ndërsa sa i përket fizioterapistë, zakonisht, si thonë të populli, mos na provoft Zoti për me qenë të aftë, për me ose me pa ndonjë ngjarje edhe mos me pas mundësi me ndihmuar, është gjëja më e keqe që mundet me të ndodhë. Por kryesisht si personal shëndetësor të gjithë jemi të vetëdijshëm se cilat janë pikat kryesore të ndihmës së parë, por edhe për popullin e gjerë, siç edhe mjeku e potencoi shumë gjëra të mira për ndihmën e parë. Unë desha të ndalëm pak edhe të patologji të ndryshme të cilat vinë pas komplikimeve ose ngjarjeve të cilat mund të vinë nga ndihma e parë. Për shembull, shtypje të mëdha në gjoks, me qënëse janë kompresione në gjoks, duhet të kemi një kontrol të shtypjes, sepse nuk mund të bëjmë shtypje të jashtëzakonshme, shkak se mund të japim lëndime, mund të thyem edhe brinjë. Pastaj, përgjatë kësaj shtypje, kapaciteti mushkëror mund të bie, me qënëse pacienti ka pasur një sulm epileptik, le të themi, apo një aksident, varësisht se çka ka ndodhë. Roli fizioterapisë është edhe roli adaptues. Dhe përderisa vetë fjala adaptim, do të thotë adaptim në jetë të përditshme dhe në mundësim për të kryer shërbimet e veta në mënyrë të pavarur. Dhe këtu hynë ushtrimet të cilat rrisin kapacitetin mushkëror. Këto janë po ashtu edhe ushtrimet të cilat tashmë realizohen edhe të pacientët të cilat kanë kaluar një fazë post-Covid, dhe për të rritur kapacitetin mushkëror, këto janë ushtrimet të cilat realizohen. Cilat, a mund është me demonstru një atë partë? Po janë ushtrimet të cilat të krahërorit, të cilat bëhen në kurdinim me frimaris, për shembull fillojmë nga kjo pozitë, edhe gjatë marrjes frymës. Hapet krahërori. Okej? Gjirovët. Po, sa herë duhet me bëhë për shembull? Po, sa ma shumë përsëritje, këto janë çështje të mira, por gjithmonë me një nivel të koordinimit, me qënë se frymë nxënja duhet të jetë në proporcion me hapjen e krahëve, ndërsa frymë nxjerrja duhet të jetë në proporcion me mbylljen e krahëve deri në fund. Pra, vetë... Kjo është për të stimuluar atë... Për të stimuluar zgjerimin e krahërorit, se neve e dim që kemi frymarje të krahërorit dhe abdominale. Por në këtë rast ne për të funksionalizuar muskujt ndërbrinjor dhe kapacitetin e madh mushkëror, duhet të bëjmë lëvizje të kafazit të krahërorit, të cilat janë shumë e rëndësi dhe duhet t'i dim. Përveç kësaj lëvizje, kemi lëvizje të tjera. Këto nuk është që kanë do një rol të madh pozita e duare, por duhet të jemi të vëmendshëm, vetëm të kemi një koordinim. Do më thonë të dim se sa po zgjat kjo periudha e frymëzënjes dhe frymëzërjes. Pastaj, momentet të ndryshme ne sugjerojmë edhe aktivitet fizik, të cilën mund t'a bëjnë edhe nuk ushtë shtëpiake, jo vetëm nuk nënkuptan aktiviteti fizik të luajmë me sport ose të shkojmë në fitness, por aktiviteti fizik mund të bëhet edhe në shtëpi. Sidomos gjatë karantinës ne kemi parë shumë rastet të cilët kanë postuar njerës këshilla se qëfar ushtrime mund të bëjnë në shtëpi dhe kështu bile ka pasur sfida që kanë sfiduar njëri tjetrin, unë bëj 10 pompa,
t'i bën i 20 e kështu në rast. Ka qenë shumë interesante gjatë periudës së pandemisë. Gjatë mbyllje, sidomos. Sidomos, po. Edhe neve jemi popull të cilët e kemi shëndru këtë farë lloj karantine në një atmosferë letemi të rjetëve të internetit, sepse të gjithë aty kemi një komunikuar bashkë dhe kemi pa shumë qka, dhe në base dhe jemi motivuar. Sa i përket ende për fizioterapin, vlen të theksohet se të gjithë njerëzit të cilët kanë pësuar një ndim të parë, një ndim të parë nga një person të tjetër, ata me duaj mos do të nënshtrojnë përsëri te konsultat e mjekëve të përkatës për ngjarjen e përkatës të cila ka ndodhur, por është e detyrueshme dhe mos të them e obligueshme, por nga mjekët po besoj që do të referohet një trajtim fizioterapeutik për të rritur ato që e përmenda më herë, pra kapacitetin mushkëror dhe koordinimin, balancin, arritjen e forcës muskulare të gjithë trupit, jo vetëm të kapacitetit mushkërorë, apo ka fazit të krahërorit. Një çështje, ndoshta nuk i përket shumë fushës së fizioterapisë, por me gjithatë mund të marrim një mendim tëndin, sepse mund të na tregosh pak dëmet që mund të shkaktojmë si qytetar. Shpesh ndodhë që i kërkojmë ndihmë prej familjarëve të na kërcasin ishtrat të shpinës, ose të krahërorit, ose të qafës. Unë ndeshëm shumë me këtë pjesë. E kjo mundet me qenë shumë e dëmshme. Po, atër një gjë duhet ta dim, sepse këto nuk duhet të praktikohen apo të bëhen nga njerëz jo të fushës. Biles, edhe fizioterapeutët duhet të kenë një trajnim të caktuar që e lejon përdorimin e këtyre gjëra, më përkatësisht, kjo fushë që po e përmendni ju është kiropraktika. Kiropraktika, po. Po, ndërsa fizioterapeuti me studimin nga bachelor, do të thonë kiropraktika nuk e merr atë vëmendjen e madhe sa duhet ta ketë një fizioterapeut. Jo të gjithë fizioterapeutët kanë të drejtën që të bëjnë kiropraktik, përvetëse ata të cilët janë të trajnuar dhe posedojnë një certifikat të cilët e kanë përfunduar një lloj trajnimi për ta përfunduar këtë. Pra, ndërsa për personat të cilët familjar, ne kemi shumë raste. Kemi shumë raste, unë vetë kërsas qafën, kam ka raste. Por jo, duhet të kemi shumë kujdes, me qënë se duhet të dim se nëse kemi të bëjmë me një deformim të shtyllës kurizore, deformim të unazave, avë të vertebrave, atër shumë letë mund të pësojmë atë që nuk e duam asë njëherë. Kjo është shumë rrezikshme dhe shumë mirë që potencuam, sepse shpesh e ngatrojmë këto si një lehtësim. Edhe e kemi si një lloj neglizhence, mundem me e përmend lirisht, sepse konsultat e mjekët janë, unë po e përmend edhe një këshill shumë të mirë nga doktorin në takim virtual që e patëm, doktor Fisnik Kurshumliu, tha besojuni mjekëve kosovarë. Këshill më të bukur nuk ka, ne kemi shumë mjek të mirë dhe të cilët e kanë dëshmuar edhe gjatë kësaj periudhe të pandemisë, të cilët na kanë dalë ndihmë jashtë mase dhe ende po vazhdojnë të luftojnë këtë pandemi. Kështu që duhet të besojmë mjekët, mos të bëjmë eksperimente të panevojshme, të cilat mund të na shpjehen edhe në situata shumë të paljakosura. Janë dy gjëra që unë i them shumë shpesh në emisione, mos të marrin përvojën e dikujt tjetër, sepse jo është zakonisht se murim i njëjtë, edhe mos të shikojmë burime jo të sigurta në internet, praktika të ndryshme të cilat mund të na shkaktojnë dëme shumë të mëdha në shëndetin ton, kur fatmirësisht kemi kuadër të mirë të mjekëve. Po. Ile unë gëzova edhe që e përmenda edhe këtë pjesën e internetit, se ka shumë që bëjnë kërkime në internet dhe edhe biles edhe mjeku, doktor Fisniku, e përmendi tha, sa më pak Google. Do të tëtë, jo të gjithë edhe kjo pjesa tjetër, po më pëlqen shumë që i përmendi se ne kemi rastet të cilët bëjmë krahasime të një pas njëshme, qoftë edhe në përdorimin e medikamenteve. Pije këta se mund ka bëmi. Ajo është diçka absurde, më sta quaj shumë vulgare, apo diçka një fjallë, një terminologi të rëndë, por është shumë e pa kujdesi që të regojmë dhe me të mbi të cilat në mund të kryojmë edhe varsi dhe më vonë, mund mos të kemi më nevoj për atë u bërë në fare, se nuk kanë dikim. Absolutisht. Shëndret, falimderit shumë për këto informacione. Për fund, me siguri, misionin të ndë.
Po, unë zakonisht në fund të pjesës sime, unë i ftoj të gjitha ata të na ndjekin në rrjetet tona sociale, në Instagram, Facebook, në YouTube, dhe mos harroni të hyni në platformën tonë www.familiajon.com dhe mos harrojmë që çdo të hënë kemi një rrëfim shumë interesant nga personat të cilët më mirë s'po flasë, po e lë. Në orat 18:00 të natës. Rrëfimet e ndryshme jetë, të cilat na motivojnë po. Për të kaluar sfida të shumta. Edhe kemi shëndriti, shumë të mira prej tyre. Po, shëndriti si një djalë i studimeve, vetëm ja sen që rekomandon është me na ndjek në rrjetet sociale, po. Madje e kemi marrë një mesazh nga po. Një prej shikuesve të familjes jonë që tha kur kemi folur një ditë për anët negative të rrjeteve sociale, por dua të i them edhe zotrisë, por edhe të gjitha tyre tjerëve që rrjetet sociale nëse dim t'i përdorin dhe të marrin atë nektarin e tyre, janë mëse të nevojshme, por pa e kesh përdorur ose pa shkuar gabimisht në kërkim. Bile do thoja që platforma e familja jon është një ndër platformat më të pasura me rubrika, kështu që mbase mund t'i largoni të gjitha portalet e tjera të panevojshme do të na ndihni vetëm. Kjo kërron. Apo po do të thonë. Jo, me vërtetë shumë e pasur si platformë dhe është edukative, shëndetësore për mirëqenie sociale dhe për çdo familje. Faleminderit shumë. Faleminderit. Po takmacin prapë më të pas studio. Ishte ky gazetari ynë Shëndrit Lumi, i cili si çdo herë sjell studime të shumta rreth temës që flasim në studio, ndërkohë është koha për rubriken tonë të rregull të Ermirës, Eridës dhe Blinit, si çdo herë janë super kreativ. I shohim bashkë. Përshëndetje. Mirë se erdhët në rubriken Erida, Blini dhe Mami, miq të dashur të emisionit Familja Jon. Nesër po fillon një stin që të gjithë e duan, është stina e pranverës dhe pas ditëve të ftohta të dimrit, është mëse e mirë se ardhur. Edhe pse, këto ditë nuk ka qenë moti edhe aq i mirë, ne sot kemi vendosur së bashku me Eridën edhe Blinin të ju sjellim shumë ngjyra në shtëpitë e juaja, sepse stina e pranverës sjell shumë ngjyra në jetën tona dhe kjo është arsyeja pse ne kemi vendosur të i bëjmë tri aktivitete. Apo na tregoni rritë cilat i nga to, qëfarë aktivitete? Ne do të bëjmë tri eksperimente që boza do të jenë ngjyra. Do me thënë, do të kemi loj ngjyrash dhe me një herë pa humbur kohë do të fillojna eksperimentin e parë. Eksperimentin e parë do të na nevojiten M&M, do me thënë bombuna me ngjyra. Këtu kemi uj, të ngra, jo shumë të nxehtë, edhe një pjatë. Fillojmë edhe i renditim bombonet rreth pjatës. A të ta bëni ju? Se ju keni dëshirë më shumë. A ti ndihmoj edhe pak? Po. Shkojmë kështu. Për shembull, një e kuqe, një e kaltër, një e verë, me radhë, edhe pasaj e fillojna prapë për i fillimin gjurë në njëjtë, një e gjelbër, tash fillojmë prapë e kaltër, e kuqe, ta një cila vjen Blini? E? Jo, ver, e kaltër të verë. E kaltër po e verë. Që është? E kuqe. Është kuqe. E gjelbërt. E gjelbërt. E jo, e portokalli. Kështu, së është të tonë e krejt njëjtë, por afërsisht. E gjelbërt. Mirë. E kaltër. E kuqe. Mirë. Dhe pastaj do ta vendosim ujin. Këtu do të vendosim ujin edhe të shohim se çfarë do të ndodhë. Largoje këtë Erida. E vendosi unë ujin? Tash jemi gati për ta parë eksperimentin. Të shohim çfarë do të ndodhë. E shini? Çka për ju kujtojnë këto ngjyra? Ylberin. Edhe ashtu, pranvera gjithmonë vjen me ylberin, sepse kemi shumë shi, pastaj kemi edhe mangrovët edhe ylberi pas tyre. Dhe kjo është një eksperiment i thjesht,
që bombonet e shojnë ngjyrën e tyre edhe krijohet një lloj ylberi shumë i bukur që për fëmijët sigurisht është shumë interesante. A jeni gati për eksperimentin e dytë? Po. E largojmë ylberin prej M&M's. Okej. Okay. Tash, na duhet qumësht. Çka është këtu? Ja, ngjyra ushqimore. I kemi këtu tri lloje të ngjyrave, është e verdh, e kaltër, edhe ngjyra e kuqe. Kemi qumështin Vita, që do t'a përdorim për eksperimentin ton. Sigurisht do t'na duhen edhe pastruese veshësh. Ne këtu i kemi pastrueset e veshëve nga Besa Farm, janë pastruese të veçanta, sepse janë vegane, dhe janë nga druri i bambusit. Gjithashtu, çka tjetër Erida? Dy pjata, sepse do t'i bëjmë dy, një për Blinin edhe një për Eridën. Do më thonë kaq, kaq është për këtë eksperiment. Blini, apo kujtohet çka kemi me bërë fillimisht? Kena vendos qumshtin. Qumshtin e hedhim. Fillimisht e hedhim qumshtin. Si që thashtë edhe më parë, do të kemi shumë ngjyra, po e vendosim qumshtin. Është mirë të merret kështu një pjatë më rrafësht, sepse do të vrehen ngjyrat më mirë. Kemi vendosë qumshtin tek njëra. Edhe tek tjetra. Dhe tani do të vendosim ngjyrat ushqimore. Ndoshta të kuqe, okay. Dhe të verdh. Dhe të verdh, në rregull. Do t'i hedhim kështu disa ngjyra, vetëm pika të vogla. Ja. 2 4 5 Sa të doni? Ne do t'i hedhim kështu 6 Një 7 8 Besoj mjafton, edhe më një këtë një? Ne. Tani, Eridës i kam vetë ngjyra e kaltër. Ngjyrën e kaltër. Më të kuqe. Mund t'i bësh të trijat nëse do në rritë? Po, po. Mund nëmi provu të trijat. Unë do t'a marrë tani pak shampon të enve. Një sekund. Ja, shamponin e enve kemi këtu. Edhe krejt që ka do të bëni është? Ta bëjmë pastruesin e bashkë me shampon dhe ta vendosim në mes. Bën e mirë. Edhe në mes aty ku e kene pjesën e bardhë. 3 2 1 Kështu mbaj. Wow! Mbane ashtu, shikoni si lëvizin ngjyrat. A është fantastike? Po. Lloj-lloj ngjyrash mund të bëni kështu. Edhe sa të mbani dorën tek qumshti, ngjyrat do të vazhdojnë të lëvizin. Tani do të provojmë eksperimentin ton të tretë. Njëra prej lojrave që të fundit, po. Njëra prej lojrave që ju pëlqen më së shumti Eridës dhe Blinit është llava. Është kështu Erida dhe Blini? Po, është llava. Yes. Dyshemeja është llava. Çfarë bëjnë këta? Marrin jastëk, batanie dhe i vendosin nëpër dysheme. Edhe dysheja është llava, mundohen të mos e prekin. Unë sot do t'ju tregoj edhe Eridës e Blinit, edhe të gjithë fëmijëve që po na shikojnë, si mund të bëjmë llava në një gotë me ngjyra të ndryshme. Kthehemi pas pak edhe e provojmë së bashku. Tani jemi gote për eksperimentin e tretë. Eksperimentin e tretë i kemi të gjitha pajisjet që na duhen, dhe si shpo shihet këtu kemi tri gota më të mëdha, mund t'i bërni edhe ato gotat që janë pak më të gjata, vërehet mirë eksperimenti. Kemi disa gota të vogla, të cilave jo kemi vendosur uthull të bardhë, të thjesht. Sigurisht këtu kemi? Gjyra të ushqimit. Ushqimit. Këtu kemi pak vaj, edhe sod bukës. Po, sod bikarboni, dhe do të shohim se si bëhet lava me ngjyra të ndryshme. Fillimisht,
vendosim sot buka. Po, në fund të gotës. Do t'i bëjmë të tretin nga një. Unë po e filloj kështu me sodën. Nga 2 litë të bukë. Ska rëndësi shumë, mund të një dhe më shumë. Vetëm fundin e mbuloni pak. Tani, do të vendosim vajin. Sigurisht, prindërit i ndihmojnë gjithmonë fëmijëve, sepse janë këto pjesët që fëmijët e kanë pakës më vështirë. Pastaj ata mujnë me vazhdu pjesën e mbetur. Ta keni të qarë që vaj do t'jetë vaj bimor, jo vaj jo lidit. I kemi gati vajin edhe sodën e bukës në fund. Tani çfarë do bëjmë? Do të vendosim njëherë këtu. Do më thonë në gjyrën ushqimore, do t'a vendosim pakës pika në uthullën ton. Uthullën, ja kështu, deri në gjyrë të gotës afërsisht. Nga 3 pika e blini 4, hajde fillojna. Kujdes, kujdes, kjo është të jopë. Mirë është. Gota është pak me ngjyrë dhe nuk po vrehet, por sigurisht e ka marrë uthulla ngjyrën mjafton e rida. E ka marrë ngjyrën që i kemi hedhur, do më thënë ngjyrë e ka, në blini e ka ngjyrën e kaltër, unë kam ngjyrën e verë dhe rida e ka ngjyrën e kuqe. Edhe pak. Tash, a jemi gati për me demonstru? Po. Do ta demonstrojmë eksperimentin ton. Çka do të bëjmë krejt është të hedhim disa pika nga uthulla me ngjyrë tek gota jonë. Erida, gati? Baja aty. Po, okej, okay, po e ofroj kështu. Edhe pastaj presim edhe shohim se si do të ndodhë. Krejt? Okej. Okay. Jo, krejt bine. Mjafton bine, mjafton bine. Do t'i kthejmë këtu nga kamera në mënyrë që të shihen më mirë. I marim të shafër vete, së rida. I marim se cili. Ja, kjo është gota jote me lava, nuk është për tapirë, okej. Okay. Lava ime është me ngjyrë të verdhë, edhe lava e blinit është me ngjyrë të kaltër. Tri gota, që jo vetëm që është një eksperiment shumë argëtues për fëmijë, sigurisht, por edhe po duken shumë bukur, shikoni ngjyrat, shikoni topat si bëhen këtu mbrënda. Blini, e ke paramendu lavën kështë? Jo bashkë kështu, po do këtë interesant. Apo, zakonisht lava është e kuqe, sigurisht e ke po edhe në televizion lavën me ngjyrë të kuqe, ja ku e kemi këtu? Shikoj e si lëviz. Por, kështu me ngjyra duket edhe më bukur, janë tamam ngjyrat e pranverës. Ne mezis kemi prit të vi kjo stin dhe të dalim të shetitemi, po shpresojna që shumë shpejt me undreq koha, edhe ne me dal me ishiju ngjyrat tamam si duhet në natyrë. Nga unë, Erida, Blini, shihem të shtunën e ardhshme. Miru pafshim! Të dashur miqë, kemi ardhur këtu bashkë tek pjesa e fundit e emisionit Familja Jonë te kuzhina, aty ku gatuajmë receta të ndryshme, të shpejta, shpesh të shëndetshme, tradicionale, ndonjëherë edhe pak më të shpejta nga ato që për shkak të dinamizmit, na duhen t'i përgatisim më shpejt, por na shtas kanë edhe shumë vlera ushqyese, por janë të shishme. E sot, së bashku me kolegun tim nga televizioni Kanal Det, Valdet Ajazi, do të gatuajmë diçka tradicionale. Mirëse erdhe, Valdet. Mirëse u gjeta, Saran, falënderit pikëpari për ftesën, është kënaqësi gjithmonë me qenë
me një familie këtë qasë të madhe, sigur emisioni familia jonë. Faleminderit shumë, zëti nëse shikus po e vrenë këtë zonën e Valdetit, hajtë një herë të shtunë në familia jonë. Të shtunë në emisionin familia jonë. E kjo është ai zoni. E që të herë kam të përmend vetën, gjusë e vëtë. Qysh kemi bashkë po me interesant, qysh me ta shkru, ndërsa në kuzhinë do të gatuaj, a do me thonë ti për vetën. Po, shkruje që shdushe që më rëndësi kam të përmend atër. Valdeti kam e gatu, që kam e gatu Valdeti? E përmend edhe ti, sarant diçka për tradicionales edhe tuke pas për asysh prej anës që në vi, një buk të themi ashtu, po gaqe, e cila pëlqejet jashtë zakonisht shumë, për veti e pëlqeje edhe për veti, shumë mirë, edhe për të gjemë, besaj që kam të pëlqeje dhe ki më mësu edhe ti me bo, besaj, se më duke të... Se më dukë që te diçka që nuk di, po ju bashkë mirë. Jo, më në që e djetë shikus, sa herë këm gatë une. Une pa e kërë në regullështë. Okej, po gaqë që pra. Pishojmë që më shtinë vita, jogurt? Pishojmë që më shtinë vita, pishojmë jogurtin, kemi pjurë për skuqje, ojkën, kemi po ashtu sot bikarboni, kemi kryp. Të gjitha këto dhëtë vendosën në... Meral, po ashtu është edhe... është lëng i djathit, nuk është që është e përdojë gjithë kush, po unë e kumë provu dhe ka dalë shumë e mirë, një shije shumë dveçantje. Po, kur e vendosim lëngun e djathit, duhet kemi parasysht e kripa, sepse lëngu i djathit është i njelmën. Po, ju me të pru me kryp normalisht. Oke, a fillojnë? Që kishëm fillu pa tjetër. Ka fillojnë? Fillimisht fillojnë me kosin. Qërë, na jemi shumë veta. A dhe jo, ardre... Po më nona me bo e dije se... Për krejt, sa ma shumë. Tu ku bazua për vetët që e ha... Kërkush nuk jena ndijet. Për një me? Jo. Okej. Edhe jena unë shumë për të të ardre. Unë shpesoj që kam ju pëlqy. Gjithë shysh, vë nabëshy, vë që isho la në delë, se... Pa tjetër që po. Okej, ju burtin e keni me vendosë parën, pasaj? Pasaj kemi vendosë sodën e bikarbonit, jo shumë, për shkak që një lugës e një lugë gjysë dë vogël, për shkak që mundet më fry shumë. Dhe me mbit? Po. Okej, një lugë gjysë. Jo ma shumë se kaqë. Okej. Pasaj? E marim edhe krypën, pasi që e përmendëm që është edhe lëngu i djathit, nuk do të mija të pru edhe shumë e kryp, pasi që aja njënd edhe mundet më të pru. Tash në qëtë mos i hedhim dy lugë gjelës që shi thojmë na ose të pasullit. Dhe e përzim normal kjo fryhet pak sor, përshka kësodës bikarbonit, dhëtë me prit diri sa të fryhë, du më thonë. Kjo pjesa? Po. Halo pa ishtu të tjerat? Po. A do në me marrë atë përzisën tjetër? Jo, është në regull me këta, përzinë diri sa të përzijet krejt masat, du më thonë, kripa, soda, bikarbonit. Oke, oke. Ta shkam bet edhe kjo pluni për pjekje, po, liresht mund është më ndihmu. Për diri sa komplet vërgjim, e hedha, po? Po ja hedhim komplet. Për shambullu në kërë hedhi pjurin për pjekje, e hedhim bi mjell, ose në mes të mjellit. Po. Sepse më duke që ashtu ka efekt në shumë. Edha, dele mirë si përfundim? Po, gjithë, se jo, është dipse e të shumëre, dhëna, dhëna, dhëna. Dhëna të mija. Ta shë e përzim diri sa të bodë, më thonë masa. Okej, okay, edhe? A kemi shtu diçka tjetër? Jo, për momentin një mrigu. Edhe lëngën e kosit normalisht, falënderit. Po dishe me qitë, qëta shumë binde, dhe më thonë. Se nuk po i harëm për bërësit. Nuk po i aqesim krejt. Okej, okay, se është shumë. Shkak që ka dhe kryp. Edhe për të kalëzaj që ka me dalë një bukë. Edhe për në kanal 10, ati mi aquat i stafit ti. Tash që shpëmun është me pasare, ka marri masë, dhe më thonë. Po, është fry. O fry. Edhe tash janisim, dhe më thonë, ka dalë mjëllë në qitë dhe sa të shumë që është shumë të manë po, pa tjetër. Amante maj, këtë du mja të regu atë dhe ju, dhe më thonë, ishte një masë me vogël, por nga përbërësit është fryrë. Sa mi? Varet sa nga duhet, varet sa nga duhet për më bo një brëm i butë, normal. Okej, kurën të shumë. Okej, shumë.
po bënë dhaja. Dishka që gatuhet shumë shpejt, kjo nuk ka nevoj me lanë, me pushu shumë, ose jo, me ardhë, si thonjë. Dikosht ndodhë që tash të tregu prej përvoja, dhe më dhënë mamë jam nuk e lanë me pushu heq. Okay. Dhe më dhënë që e bënë, dhe unë e kom përvu me lanë, jo që është nëjë farë filozofie e kësoj, okay. Mirë po e la me pushu 2 minuta, 3. Okej, okay, para se me qitë në tepsia, po? Po, okay. më tregu shumë real. Më ka ra si student me konë Prishtinë dhe të qëndru larkë familje, së merke modi për shtushime tradicionale pite dhe kur kisha ku t'lirë, hisha dhe imësojsha. Edhe mu do kështë shumë interesant pëse jo, abdin. Apo të qenë një shpesh njerëzit që ditë nësarë që është një djallë ose një burë gatun. Në më lepër shpipje shumë me shkoj që është gatun, unë për ndryshe muj me përqu që të mesaj gjeresht e nusë jam lumitit që u merë, abdin. Oshtë ka bënë thirje për nusë në emision tonin. Po, anë i dhe pëse jo mos më shfizuro, është pjesa që është me fat ajo gru që... Valë po e formësën brumin, unë e kësha lëshu temperaturën e ploqës. Edhe dhe më thonë, kjo vjen që shtetë. Po gohet që anormal, saran dohet mu nxjerë, që mos më duk qëto si harta. Po. Normal i edhe mirë se në ndimon për me formësu të aman. Na duhet tepsia, po? A e njën tepsin me vaj, a e vendos letër? Po, në qëllë se kemi edhe letër mundëm i me vendos, kemi? Shkaku që mos mu kap, a mo nuk ndodhë. A me kap. Vendos letërën? Vendos e pa tjetër, edhe pëse kemi vendos vaj prap se prap. A po kuptan? Nder. Okay. Kështë që mund është i vendos. Ok, kështu letërën? Po, edhe i hedhëm vaj. Letërës? Po, po. Ok. A mo veç pak, Sara, sa për me konë. Veç me pik pak edhe me shpërnda me furqë. A është lirë? Po, është mjaftushë. Do me thonë, kjo shtrirja e brumit duhet tjetë pak më gjatë, apo? Duhet me nxjesh më shumë, nëse po, më të po duhet me nxjesh më shumë sarë, se përshka kur e fillon procesin e pikës, normal kjo edhe fillon edhe për mu fryu, abdyn edhe besaj që bëhet okay. Taman. A e shpon me piron? A, jo, në nuk e shpoj me piron, si nona jem. Dhe unë shpoj me... A mo, unë e veç me thik, ja baj, kur të ly në fund me vaj, dhe më thonë ja baj disa. Okej, okay. Dhe më thonë ki me ly me vaj, apo? E shë si përfundim që shka mu bom. Unë në kështrirën e bëjë zakonisht në tepsi, do më thonë një atje. Po, unë ashtu e bada dhe planin, po më zuni që atje, kështu që... Do më thonë me thikë, ja bëndë dhja, po? Po, pasi që taj... Për dekar. Me furës, me vaj, po për dekar. Tash do më thonë Sara vetëm pak vaj. Po. Do më thonë me prej, po vetëm disa vija, se kur të... Vetëm pjesa si përfaqësore. Kur të pjekët, po, dohet si kurkulaq, që shithojmë. Po, liresht, e pjekëm dikun... Për avërsisht 20 minuta me temperaturë 250 grad. 250. Edhe gradualisht e po gjendën që shpo shkom për të gjithi, shmujna mija edhe mija ullë temperaturën.
250 lash. Në ndërkohë, po e pastrojmë këto dhe po vazhdojmë me gjiz me speca. Me maz me speca. Edhe sugjuk. Po. Okej. Po e pastrojmë sugjuk vetëm për shije. Po. Okej, derisa buka është gati me opjek, na val po vazhdojna me përgatitjen e gjizës me speca dhe sugjuk. Po. Do më thone, e zgjeda për me bo këtë, për që mi ju përshtat paka shumë bukës, e zakonisht buka po gati që hat me këto sene. O edhe thot, hohet. Hohet edhe thot, qovë se dele mirë, normalisht. Jo, s'ka dyshim. Po fillojmë, do më thone, me grijen e specat, specat mujna edhe me i pjek që shtojmë, edhe me i bo, po une e preferoj që me i gri edhe bashkë me sugjuk, sugjukën e përdori veç për shije, normalisht sugjuk i shpis, edhe mundim e përdori. Po filloj, pra... Po filloj. Edhe buka është shumë mirë të pjek. E i fërgon në temperaturë të ullët, apo të lartë? Varët, kur fillojnë taman mi pa që në fërgu, normale ullim edhe temperaturën. Pastaj e ngritëm prapë, për arsye që ja hidhëm edhe ajkën. Mirë vojo shumë që mu tha dhe këto. Po, direshtë. Qetë njëkosisht edhe së gjukën me specë? Po, njëkosisht njëtën ku që aja kësi së gjukë e ka një aromë që i e pëshie pak mas shumë dhe për qatë arsye mi përzi këjtë bashkë. E në fund fare o ajken? Në fund fare pasi që të fërgohën. Edhe kryp normalisht? Edhe kryp normalisht, mundëm i mi hedhe dhe tash kryp edhe kër ja hedhe majken. Varët sa shumë na që nuk është tepër ose mjaftuash. Me i përzi, normal, këto dhëtë më fërgu. Po. Dhe që jo shumë që me marrë një ngjyrë zezë, ashtu, po për më zbut taman. Po. Ndërkohë që muna me kontrolu bukën. Oj, lakura, bivjen. Po, të ashe atë vëjë u pak shtë një valjë shpa? Po. Gjyrat e recitës o valit, së gjukut, specit e gjepër dhe specit e kosh. A ja vendosim krypën të ashe valjë? Po, ja edhëm pak krypë, saron përshka kështë edhe kër ja edhëm ajken, dohet pak krypë. Okej, sa një valjë? Mirë bojë u shumë. Kështë? Ta më nëshë, vishë më novë që më shpërnda. Kështë? Po, perfekt. Pak si e kështë? Adin, hajte. Edhe pse... Jo shpis. Jo shpis. Më të patë shumë. Më ka patë që me patë personajin që i bënë këtu manuvrimet mirë po... Një sretin. Një sretin. Muja me patë që ta është bukës një ullë. Temperaturë, edhe kësaj t'ja ullë një pak. Po është gjendja. Qysh është valë buka? Po, për takën gjyrën e ka marë. A u pjek? Bësaj që po. Po. Për shkak që e kemi... Ups. Në gjesh shumë bukën, kjo pak e ka marrë një formë ka u pjek. Se zakonisht kër e gatuje, bëj pak ma të vogël normal. Sa për mu edhe normal del pak ma... Struktura del pak ma e mirë. Do këtë në gjyrën e ka shumë mirë, po. Apo vazhdoj me këtoj këtë disa buka let naftohet pak. E di se qështë të zbutët, va? Po. Nuk e di avë në një një. Shpërë.
Kjo sara nuk është një diçka shumë e rëndë, si është që zakonisht përdoret për kafjale ose... Po, edhe me një gotë qaj. Edhe me një gotë qaj, edhe normalisht mund është mi jo bashkan gjitë, a i varë, gjykim, djathë e këto tamën tradicionale. Po ja hedhim edhe pak kryp që shtam edhe më herët, që për mu bo. Nëse dyqëron dikush pak më të lëngshme, mundet me shtu të qanqë. Pa tjetër, po. Se që është mjaftushëm që mos të tepërojë. Të më dhe pak diri sa... Edhe specat mos janë gati për servim, për e marëm. Për bësaj që jenë ba mjaftueshëm. Ai. A ma dhone di me bërë. Shpesa që e kemë su ma mirë. E kemë su ma... Kur qyrë su ma lenë që të zanë gjivizion e di me bërë. Mirë, mi afton le mata, mu. Po, pa tjetër që po. Dhe për fërëzë. Buka ka dalë qashtu që shkum dasht, unë të më thonë. Qashtu që shkum dasht? Mrena e mbushur. Me e but? Mun është me provu pak sa rëndë dhe... A di qa është loja nëse e kalon testin? Hajde. Hajde, prit. Jo, të shumë më thonë. Nëse e kalon testin, bjena apet me gatu. Okej. Tri herë të shumë marë me gatu. Për një, këtë alë që juin. Shumë e mirë. Unë përshpresoj që edhe ata që e shikojnë, është një pogo që e letë edhe shpejt, shpresoj që ju pëlqen edhe gatu në gjithë qysh, dhe më thonë se edhe shpresoj që edhe ju bëkam ju pëlqim. Djetale nuk është, më stëtë. Po, t'jenë fillem e cike që asë një nuk jenë ndijet, kështu që... Jo, të zakonisht i rekomandoj dhe ushqimet që ndezme, kështu, po kjo është njën prej më të preferuarave të mija, e po besoj edhe të shumë shikuese. Andaj edhe e kumë gjithë, shpesoj që ja kumë dojë. Me të vërtit është ajo që e them fillim, ajo me të marë mali për ushqimet e nonës e shpis, edhe është një aromë që të njallë shumë nostalgji, kështu që falimderi shumë që e konë sot me gatu, je i mirë se ardhur kurdo që dëshëran me ndarë e cita me neve, më hirë të që dina dhe pite me gatu. Pa tjetër që po... Kishin interesant me arë një djallë me gatu pite, s'kom pas rast halo me parë një djallë me gatu pite. Gjithësysh, ma se ki atë rast, unë keme pasat privilegjë. Edhe njerë falinderit Sarant që jëmë zëri familjes tonë, edhe falinderit që më bane pjesë e rubrikës të kuzhinës, knatësi për mu gjithë mund me punu me juve. Në qëfar do aspekte si në kushtë? Nësia është e ju në avall, falimderit edhe ty për shdo lojt bashkëpunime që kime neve. Ishte bashkë me mu, Val Ajazi, një prej kolegëve të mi në televizionin në Kanal 10, i cili përveç punës të ti si profesionale, si realizator që punon në regji, gjithashtu pasion e ka edhe kuzhinën, dhe jo vetëm kuzhinën, ka edhe shumë pasion e tjera, por që do t'i shpalosim në emision e tjera, ka një zotë mirë, din me knu, e ka gazetarin, e shumë të tjera, plus ka lypë nuse. Kuqa, jo, nuk umë dypë nuse, lëmë t'in kuadrona, nuk umë dypë nuse mirë, po lëmë aja nuse që jo merë. Qashtu t'i shkaj, pjenë. Falimderit shumë me që jeni zdo herë, falimderit Val, zdo herë me emisionin familia jonë, ju vazhdojnë me qëndru me televizionin Kanal 10, ndërkohë edhe njerë duhet falendroj pashpuntoret e emisionit tonë që është fabrika e mobileve, graniti, Besa Farme, Health Aid produktet, vitaminat e cilat i gjeni në pëthuaj se se cilin banatore në nivel të Kosovës, është Spitali Ortomedika në Prizren dhe Qumshti Vita, të cilin tashmë e kemi bashkëpuntorin tonë më të ri edhe po eshini edhe në tavullinën tonë. Dirin takimin ton të arshëm e mbetë shimeq.
Familia jonë mundësohet nga Mobileria Graniti dhe Besa Farm. Me dashuri, Graniti, Kitchen and Furniture. Hej, apo do një msafir? Lëshoja veç pak venin. E ke veç pak qatë gotë? Ljargo prej rrugës atë pjatë. Bënja venin që aty nga të pitës. Vita Ajran, tani edhe në paketë 1 litrsh. Me safiri që nuk mungon kur.